Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Qeveria zgjat gjendjen e fatkeqësisë natyrore deri në datën 23 qershor. Mëkëmbja e ekonomisë do të varet shumë nga masat e qeverisë. Kjo ka shtyrë ekzekutivin të gjejë një burim të ri për gjenerimin e fondeve në buxhet, atë të miratimit të amnistisë fiskale. Sot rinisën aktivitetin jo pak biznese që ishin të mbyllura prej 40 ditësh e bashkë me rikthimin e këtyre shërbimeve, rrugët u mbushën me qytetarë dhe automjete. Konfirmohen 22 raste të reja duke e çuar në 584 numrin e të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve konfirmohen pozitiv 12 persona në Kurbin. Për specialistët, vendi ynë po kalon një pandemi të butë, për cilën drejt Italisë një grup tjetër me infermierë shqiptarë. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Kur pothuajse ka nisur të marrë frymë lirshëm, Italia nuk harron të falenderojë shtetet që ndihmuan në përballimin e situatës pandemike. Shqipëria është në krye të vendeve që përmenden në video mesazh, ndërsa mungojnë shtetet e fuqishme europiane. Në 24 orët e fundit, në Itali u raportuan 454 viktima. Drejt përmirësimit situata në vendet më të prekura evropiane nga pandemia koronavirus, Gjermania rinis rihapjen graduale të shkollave dhe dyqaneve, ndërsa Spanja, Franca dhe Britania e Madhe zgjedhin të presin edhe më tej. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shtohen protestat kundër izolimit. Njëzet e 2 raste të shtuara në vendin tonë me COVID-19 duke zgjeruar hartën e të infektuarve me 12 raste vetëm në Kurbin. Specialistët shprehen optimist, pasi prej më shumë se një javë, numri i personave të shëruar është më i lartë se sa ai të prekurve nga ky virus. Të dhënat sipas tyre flasin për një pandemi të butë. Qetësohet Shkodra dhe Tirana si 2 vatrat me më shumë të infektuar në vend, por njohin rritje 2 vatra tjera, Kruja dhe Kurbini, ku rastet e ditëve të fundit vijnë nga fasonerit. 22 në total janë të infektuarit e 24 orëve të fundit në vend, pas testimit të 233 personave të dyshuar. 3 janë në rastet të Shkodrës dhe 2 janë të rrethit të Tiranës. Ndërkohë vijon hetimi i thelluar epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në vatrën e Krujës, ku janë rezultuar 5 raste pozitive dhe në Kurbin 12 raste të reja. Kruja shënon 23 raste në total, ndërsa Kurbini shkoi në 19 raste që prej të premtës, kur ju shtua hartës Covid në vend. Megjithatë, Ministria e Shëndetësisë thotë se gjithçka është nën kontroll, kur nga totali prej 584 të konfirmuarve si të infektuar, 327 janë shëruar. Janë 231 persona të infektuar aktiv, si të shihet edhe në grafik, gati 56% janë të shëruar, 7% të hospitalizuar, 32% të vetë izoluar dhe në përqindje në vdekje kemi vetëm 5%. Treguesi i vërtet është numri të shtruarve apo të hospitalizuarve në spitalet COVID-1 dhe COVID-2 që vazhdon të mbetet në shifra të qëndrueshme. Aktualisht po marrin shërbim shëndetësor 44 pacientë, 10 prej tyre në terapi intensive. Në 2 spitalet COVID janë 310 shtretër në dispozicion. Por sa është shkalla infektueshmërisë në vendin tonë, numri bazik i riprodhimit të koronavirusit. Aktualisht në situatën epidemiologjike që nga fillimi i epidemisë deri në këtë moment që flasim, është përllogaritur që rezervoja të jetë më vogël se 1. Pas 6 javësh të pranisë zyrtare të infeksionit në vendin tonë, autoritetet thonë se epidemia tek ne nuk vlerësohet e fortë. Në Shqipëri ka qenë një epidemi e butë në kuadrin e të dhënave epidemiologjike, sistemit shëndetësor dhe gjithë elementeve të tjerë mbështetës. Pas provave të së hënës në laboratorin e QSOT-s, testimi serologjik tek mjekët pritet të nisë të martën. Një tjetër delegacion sanitar shqiptar u nis drejt Italisë për të ndihmuar në betejën e shtetit fqinj kundër koronavirusit. 60 infermierë shprehën vullnetin për të dhënë kontributin e tyre në spitalet italiane. Gjashtë 10 infermierë të tjerë shqiptar u nisën këtë të hënë drejt Italisë për të dhënë kontributin e tyre në luftën kundër koronavirus. Pas personelit shëndetësor prej 30 mjekësh dhe infermierësh të dërguar 3 javë më parë, një grup edhe më i madh u bashkua misionit të sanitarëve që po shërbejnë në shtetin fqinj. Mes tyre gjenden infermier aktiv dhe nga ata që nuk e ushtrojnë profesionin prej disa kohësh,
Një numër i madh prej këtyre të fundit shprehen vetë vullnetin për të dhënë një dorë në betejën e Italisë kundër pandemisë, duke aplikuar në portalin e-Albania nga ku morën aprovimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Përpara nisjes, infermierët u përshëndetën nga vetë ministrja Ogerta Manastirliu. Është një akt i madh solidariteti, do të shkoni do të punoni si të barabartë. Infermierët janë drejtuar fillimisht Milanos nga ku do të mësojnë se në cilin spital do të pozicionohen. Pas disa ditësh trajnim nga grupet italiane të mjekëve, bluzat e bardha shqiptare do të nisin shërbimin e tyre për një periudhë të paktën prej një muaji. Periudha e izolimit për shkak të koronavirusit midis të tjerave ka krijuar një situatë të vështirë për moshën e tretë, duke i privuar nga gjërat më të shtrenjta për ta, takimet me fëmijët, niprit dhe mbesat e tyre. A2 CNN ishte në banesën e 86 vjeçares nën Hatixhes në Elbasan, e cila tregon për jetimin e kësaj situate të paprovuar më parë. O kujti, më ka marrë malli shumë për ti. Do vi, ja, qa të myllët kjo unisa, qa të fillojnë të linjat, do vi direkt. Kam një vit që së kam parë, më ka marrë malli shumë. Biseda me fëmijët, lutje dhe besimi që kjo situatë të përfundoj sa më shpejt dhe të takoj fizikisht fëmijët, niprit dhe mbesat, është përditshmëria e gjysheve në këtë periudhë izolimi. E tillë është edhe jeta e nën Hatixhes, 86 vjeç nga Elbasani. Ajo ka treguar për A2 CNN si po e përjeton këtë situatë të paprovuar më parë dhe çfarë mundon më shumë. Kam vajzën që më bën shërbim, vajzën time, ngrihet vajza në mëngjes, më bën gati mëngjesin, më bën kafen, i bën të gjitha punët e mia si pleqërihja. Edhe del në pazar, më fshoni çfarë më duhet mua. Jam nën me 6 fëmijë. Djali më merr 2 herë, 3 herë në ditë më merr që mos të mërzitem, se u mërzitem shumë se atë djali kam. Edhe nuk më lë të mërzitem. Biler edhe natën, kur bie në gjumë, do më vitë më ftrasti në gjumë, mami, që shie sonde. Po malli më ka marrë shumë, se e prisja të më vinte, se u bëra sumurë shumë, edhe thoshi do më vi djali. Nuk erdi dolli kjo punë që dolli edhe nuk erdi djali. E pres të më vi, inshallah rregullohen këto puna. Një besimtare e rregullt e besimit musliman nën Hatixheja, jo vetëm që beson se ditë më të mira do të vinë për fëmijët, niprit dhe mbesat e saj, por po mendon të mbajë dhe agjerim nëse shëndeti do t'ja lejojë. Fare pak ditë në ndaj në fakte dhe nga muaji i madhërueshëm i Ramazanit, por kam shumë kuriozitet të di, do të mbani agjerim? Një jetë e kam që do të mbaj agjerimin. Po si ta shikoj, për i qoftë se sumore, nuk mund që të mbaj do të. Po i kesh mirë, do të mbaj, e kam një jetë, thomi do të mundohem që të mbaj. Si që e kam mbajtur vazhdimisht, mund të mbaj edhe si vjetë. Në fund, nën Hatixheja uron që këtë situatë ta kalojnë sa më mirë të gjithë njerëzit, si ata që janë në shtëpi, edhe ata që janë në punë dhe larg familjeve të tyre. Të rinj dhe të moshuar në Vlorë duket se i janë rikthyer normalitetit duke dalë në rrugë si në ditë të zakonshme. Disa me leje dhe shumë të tjerë pa leje kanë populluar rrugët duke injoruar rrezikshëm masat parandaluese dhe ato mbrojtëse ndaj Covid-19, por edhe masat ndëshkuese që janë në fuqi. Qytetarët vlonjat kanë sfiduar në mënyrë të rrezikshme këtë të hënë masat parandaluese dhe ato mbrojtëse ndaj Covid-19. Shumë banorë të këtij qyteti janë parë në rrugë, shumica e të cilëve pa masa mbrojtëse. Vlora dukej sikur ishte kthyer normalitetit të plot, ndonse janë në fuqi si masat parandaluese ndaj përhapjes së koronavirusit, ashtu dhe masat ndëshkuese për personat që lëvizin pa lejen e posaçme. Përshëndetje, a keni ju leje për të dalë sot? Ja. Pse keni dalë? Për leje për të dalë? Po, kam aplikuar, kam qenë. Nuk kanë munguar në këtë dalje masive as personat e moshuar, që janë më të rrezikuarit në këtë situatë. Një pjesë e tyre mendojnë se janë të shëndetshëm, duke shprehur të njëjtën garanci edhe për shokët që kishin në krah. Dgjoj, unë për vetime, flas për veten time, nuk e kam për arsye se jam, domethënë, i saktë edhe i qetë që nuk jam i smur. Por nuk jeni asnjëherë i sigurt që nuk është i smur dikush tjetër? Nuk afrojmë të njëri tjetër, dhe shokun e kam në gjendje të mirë. Dhe qyteti ka shumë njerëz në qarkullim, nuk ju frikson kjo? Jo, po as bëjmë as bisedë, as studie vetëm rrugë.
Urojmë që veprimet të tilla të qytetarëve të mos ndikojnë në përkeqësimin e rasteve me Covid-19 në qytetin e Vlorës, duke patur parasysh shembujt e idhur të Shkodrës dhe qyteteve të tjera që injoruan masat parandaluese. Ndërkohë, në qytetet e tjera të mëdha të vendit, situata sot është paraqitur më e qetë. Ndonë se ka patur rritje të numrit të personave që kanë dalë në rrugë, lëvizja e tyre nuk ka qenë shqetësuese sa i takon përhapjes virusit Covid-19. Janë ruajtur distancat dhe janë shmangur radhët në dyqane apo pika tregtuese. Dita e hënë ka sjellë një shtim të numrit të personave që kanë dalë në rrugë thuajse në të gjitha qytetet e vendit. Në Elbasan hapja e shërbimeve të reja këtë fillimjavë, duket se nuk ka sjellë probleme sa i takon në respektimit të distancave apo grumbullimeve në dyqane. Qytetarët janë munduar të ruajnë distancat fizike mes njëri tjetrit. Është vënë në re që qytetarët ruajnë distancën fizike nga njëri tjetri, por po ashtu janë të pajisur me të gjitha masat mbrojtëse. Duket se ndërgjegjësimi është më i lartë në këto ditë pandemie në qytetin e Elbasanit. E qetë ishte paraditja e kësaj të hëne edhe në qytetin bregdetar të Durrësit. Donse një pjesë e mirë e njësive të tregtimit dhe shërbimit ishin të hapura, njerëzit duket se kanë filluar të ruajnë vetë distancat, duke e kthyer tashmë në një mënyrë të re të lëvizurit në rrugë. Edhe Korça e Serenatave ishte e qetë paraditjen e kësaj të hëne. Qytetarët korçar u janë drejtuar me rregull dyqaneve dhe pikave të tregtimit të ushqimeve, duke mos krijuar grumbullime të panevojshme. Lëvizja ka qenë normale për sa i përket qytetarëve, po ashtu edhe automjeteve, të cilat kanë marrë autorizimin për të lëvizur dhe për të kryer nevojat e tyre personale, për të bërë pazaret apo edhe për të paguar faturat e dritave dhe të ujit në pikat kryesore në qytet. Ndërkohë, policia ka vijuar kontrollet për mjetet dhe personat që lëviznin në rrugët e qytetit. Sezoni turistik veror nuk do të anullohet, prandaj mund të nisni prenotimin e pushimeve. Ministri i Turizmit Blendi Klosi shpjegoi këtu në A2 se nëse situata e Covid mbahet nën kontroll, shqiptarët do të mund të pushojnë, por me masa strikte të distancimit social dhe higjienës. Nëse deri tani keni pritur me padurim pushimet, atëherë mund t'i planifikoni ato. Sezoni turistik veror do të hapet, por me masa strikte të distancimit social dhe higjienës. Ministri i Turizmit Blendi Klosi shpjegoi në Ditari në A2 se tashmë ka nisur puna e përbashkët me Ministrinë e Shëndetësisë për të bërë të mundur pushimet e shqiptarëve. Kemi realizuar një material të përbashkët, do ta hedhim atë për miratime dhe për vendimarrje në rastin kur do gjykohet që do të hapet ky sektor i ekonomisë së vendit. Ndërkohë që ajo që ju thatë është e vërtet, pra distancat sociale do të jetë thelbi i bicikletës dhe higjiena. Mund të jetë shumë atraktive Shqipëria, mund të jetë shumë tepër atraktive Shqipëria për një lloj turizmi të caktuar që ka të bëjë me turizmin familjar, me turizmin adriatik, me turizmin me hotele masive, me turizmin që vijnë familjar, natyrisht jo të targetuar shumë drejt festave, muzikës, aktiviteteve masive, por targetuar të turizmit familjar. Klosi shpjegoi se leje në e-Albania do të duhet të merret, por jo nga qytetarët. Në bazë të rregullave që do ndërtohen, do të ketë leje të posaçme për strukturat që do të menaxhojnë sektorin e turizmit. Duhet ta kuptojmë që do të ketë, siç e thatë dhe ju, për vendet që në tim Italim, po të gjithë vendet që merren me turizëm kanë përgatitur materiale. Në bashkëpunim me Organizatën Botërore të Turizmit, ne do të përgatisim rregulla standarde, por natyrisht specifike për Shqipërinë, përsa i përket marrjes lejeve për të zhvilluar këtë aktivitet. Sipas Ministrit të Turizmit, situata e Covid do ta bëjë Shqipërinë një treg konkurrent me rajonin dhe më gjerë. Ne mund të dalim shumë parë në treg se sa vendet e rajonit, ku janë dhe kjo falë dhe strukturë shumë të lehtë që ne kemi në menaxhim të strukturave hoteliere, ndërkohë që në vendet ngjitur si Greqia, Turqia, Italia nuk bëhet fjalë, por dhe Kroacia, strukturat janë shumë vështira për të menaxhuar në kohë të shkurtër, duan. Klosi qetësoi operatorët turistik duke deklaruar se Covid nuk do të godas dramatikisht turizmin. Do të ketë humbje krahasuar me vitin e kaluar, tha ministri, por ky sektor do të ndihmojë dukshëm ekonominë shqiptare në këtë situatë.
Shqipëria po kalon një skenar mesatar sipas epidemiologut Alban Ylli, me cilin ne sot zhvilluam një bisedë ku gjithashtu ai na foli edhe për strategjinë e masave për të përcaktuar sjelljen e qytetarëve dhe bizneseve në javët dhe në muajt në vijim dhe kryesisht gjatë sezonit turistik. Ju ftoj ta ndiqni. Sipas raportimit të fundit të Task Force-s së shëndetësisë në lidhje me situatën e koronavirusit, në vendin tonë aktualisht shënohen 584 persona që quhen tashmë zyrtarisht të infektuar dhe të smur me COVID-19. Ne kemi gjetur pak kohë për të bërë një bisedë me doktor Alban Yllin, epidemiolog, për të kuptuar më mirë se si është situata në raport me masat e marra, me atë se çfarë pritet të ndodhë në vijim dhe për diçka tjetër shumë të rëndësishme, testimin e mjekëve i cili pritet të fillojë gjatë ditëve të kësaj jave. Doktor Alban Ylli, faleminderit që jeni me ne dhe gjetët kohë në gjithë këtë situatë për të dhënë disa përgjigje në lidhje me situatën. Plani masave i bërë i ditur nga qeveria së fundmi, hyri në fuqi, duket sikur çlirohemi pak nga karantina. Do të thotë kjo që e kemi kaluar pjesën më të keqe? Atëherë mund të them që edhe Shqipëria, si shumë vende të tjera të botës, është duke folur për hapjen dhe biles po merr edhe masa konkrete të shkallshme lidhur me atë që do të quhet normalizimi jetës, i shërbimeve e tjerë me radhë. Unë besoj se duke parë numrat, duke parë situatën, nivelet e riskut, prirjet në rajonin tonë, është momenti dur për të filluar një proces tillë, por do të shoqëroja këtë me gjithmonë me mesazhin se është ende shpejt për publikun për të menduar se ky virus doli nga qarkullimi, e mbaroi problemin që do të shkaktonte në shtetin publik shqiptar. Duhet të jemi vigjilent dhe të kujdesshëm. Pra, duhet fillojmë të mendojmë për hapat lidhur me normalizimin, por nga ana tjetër të gjithë qytetarët duhet vijojnë bashkëpunimin gradual me rekomandimet e dhëna nga autoritetet shëndetësore në mënyrë që gjithë benefitet, përfitimet që kemi patur gjatë një muaji e gjysmë, sakrifice, mbarë shoqërore, të vijojmë dhe të ngelemi si Shqipëri një histori që unë do ta quaj histori suksesi, pra një vend me burime relativisht ulta ekonomike dhe nga pikpamja e shërbimeve shëndetësore, ja dhe mban me sukses kontrollit pandemisë. Sot mund të quhemi se nisim javën e 6, që nga raportimi i rasteve të para me koronavirus në vendin tonë. Çfarë mund të themi për impaktin e masave që janë marrë deri më tani? Unë personalisht, por jo vetëm unë, ka një konsensus gjerë për këtë, shumica dërmuese e personave që janë duke vërejtuar me vëmendje situatën mbar botërore, besojnë se masat e marra janë faktori kryesor për efektet shëndetësore të cilat ne po vrejmë. Në disa vende perëndimore, për fat keq, masat u morën pak me vonesë lidhur me fillimin e pandemisë në vendet e tyre. Mos harrojmë që në ato vende virusi kishte hyrë në qarkullim në fund janarit dhe në një rast në fillim të shkurtit. Për këtë arsye u vërejt një qarkullim intensiv, i cili sërish është vendosur dhe atje në kontroll në disa vende, jo në të gjitha, në vendin tonë dhe në disa vende të tjera, në 6 vendin tonë, përsa i përket pandemisë, qarkullimit fillestar të virusit dhe masave të marra, mund themi që masat kanë qenë plotësisht suksesshme. Biles, kjo është e para herë në histori që masa të tilla, ose në historinë e dokumentuar, po themi, që masa të tilla janë marrë, mund themi që kanë qenë më të suksesshme, biles se sa edhe sa parashikoheshin. Për këtë arsye, nuk kemi asnjë arsye të mos besojmë që sakrifica e kryer nga gjithë shoqëria në kuadër të tyre masave nuk ka dhënë sukses. Patjetër që ka pasur edhe faktorë të tjerë, unë besoj më të vegjël, të cilët kanë dhënë influencën e tyre, tillë si mosha mesatare e popullsisë, më e re, urbanizimi, ndoshta në një element tjetër me imunitetin e popullatës ende i paprovuar plotësisht, e tjera gjëra si këto, por sërish na duhet ta pranojmë që masat e marrë me mbylljen drastike, po pse jo, edhe me disa element specifik të masave, si për shumë mbrojtja e institucioneve të moshuarit, kanë qenë një sukses jashtëzakonshëm shqiptar. Doktor, si mund t'i lexojmë të dhënat, shifrat që kemi deri më tani? Kush është e dhëna më signifikante në të gjithë këtë histori? Janë personat e infektuar, personat që kanë ndruar jetë, apo ata që janë të shtruar dhe po marrin trajtim? Në fakt do të ishte mirë që t'i shihnim të gjithë kombinuar,
sepse kjo do të ishte mënyra më e sigurt për të kuptuar atë çka ndodh popullat, por nëse do të veçoja ndonjërin prej tyre, do të thoja se sistemi shëndetësor është mbrojtur. Pra, në spitalet tona të dedikuara për trajtuar rastet me COVID-19, ne nuk kemi pasur në asnjë rrethon, në asnjë rast stres të jashtëzakonshëm, pra kemi qenë pranë situatave të njohura për Shqipërinë, për kolegët infeksionistë apo pneumologët e spitalit 2 COVID. Këto kanë qenë situata të njohura dhe ata e kanë përballuar me sukses. Për këtë arsye do të veçoja nivelin e të shtruarve në spitale, personat cilët janë aktualisht kujdes intensiv, por asnjëherë mos harrojmë që edhe numri i rasteve të reja të konfirmuara është një indikator i rëndësishëm, i cili duhet vlerësuar me kujdes, jo besoj unë duke parë raste ditore, por duke i kombinuar ato gjatë javës, pra duke marrë një mesatar javore, duke parë trendin e përgjithshëm, po themi gjatë dy javëve të fundit. Të kombinuara së bashku, duke shtuar këtu edhe disa fakte tjera, tilla si vatrat, pra virusi në Shqipëri po qarkullon vatra, nuk ka arritur dot të shpërthejë në mbar popullatën, ne e kemi mbajtur të izoluar nëpërmjet kordonëve sanitar, pra vatrat, duke parë atë që ne quajmë survejancën sindromike dhe pse jo telefonatat ke numri 127, por duke parë dhe pamje globale, duke parë vendet fqime, ne një farë mënyre kemi një pamje më të plota se çka po ndodh dhe se çfarë do të ndodh në të ardhmen. Numri i të shtruarve aktualisht ose në të gjithë këtë situatë, doktor Ylli, çfarë tregon? A është treguesi më i fortë i të gjithë situatës? Numri i të shtruarve ka këtë favor kundrejt numrit të diagnostikuarve apo rasteve të konfirmuara që ne dëgjojmë për ditë. Numri i të shtruarve përgjithsisht është më robust, më i fortë. Pra një person i cili ka nevojë për të shtruar në spital nuk mund të rrinë në shtëpi, nuk mund të jetë i fshehur në popullat. Pra ai do ta shprehë nevojën e tij nëpërmjet në mënyrë më normale të rekomanduar kontaktit me numrin 127 apo me çfarë do lloj mënyre tjetër. Për këtë arsye ne kemi mendimin se duke vrejtur personat e shtruar në spital, ne jemi duke parë atë pjesë të pandemisë e cila është më e sigurt, më e fortë. Dhe kjo në një farë mënyrë jep sigurinë se jemi shumë larg kapacitetet e sistemit tonë. Ne kemi të përgatitur sistemin tonë për të përballuar, po themi 700-800 raste të shtruara në spital dhe pse jo dhe kujdes intensiv, ne kemi ende shumë pak ose një fraksion ende shumë të vogël të sistemit shëndetësor përdorur për këtë. Pra, nga njëra anë kemi një siguri për atë çka po ndodh popullat dhe nga ana tjetër mendojmë që sistemi shëndetësor është i gatshëm për të përballuar ndoshta edhe një rikthim apo një valë të dytë të kësaj pandemie. A kishit një numër të parafërt të infektuarve ose të situatës, si kishit menduar, çfarë kalkulimi kishit bërë ju? Atëherë ne kemi pasur skenar të ndryshëm, pra një farë mënyrë kemi qenë të përgatitur për profilet e ndryshme që do të merrte pandemia në Shqipëri dhe të jemi të qartë, në shtetin publik ne kemi qenë të përgatitur edhe për skenarët më të këqij. Pra një farë mënyrë kemi dashur të mendojmë se situata në Shqipëri do të ishte shumë e keqe se kaq. Megjithatë, vërejmë se jemi më mirë se skenarët tanë, po i quaj relativisht të ulët. Kalkulimet që ne kemi bërë bazuar qoftë në atë çka kishte ndodhur në Kinë, çka kishte ndodhur në Lombardi, në Itali dhe filloi situata në Spanjë, në Francë, të tregonte pak a shumë pamjen që mund merrte kjo pandemi, na kishim bërë të mendonim se në Shqipëri ne gjatë muajit prill do të kishim një qarkullim intensiv të virusit dhe me shumë gjas do të kishim çdo ditë rreth 50 raste të reja. Por në asnjë rrethana nuk kemi menduar se situata realiste do të ishte, po themi, mbi 100 raste të reja në ditë gjatë momentit të një jave. Pra kemi qenë përgatitur për një numër kumulativ i cili në maj do të ishte rreth 1000-2000 raste. Pra ky është skenari ynë më realist. Ne kemi ngelur poshtë skenarit. Pra ne jemi rreth 600 raste incidencë kumulative. Me gjas mund të arrim nivelin e ulët rreth 1000 raste incidencë kumulative, ndoshta në maj, qershor, por duket shumë e vështirë që pas masave të marra, pas frenimit të dukshëm të qartë që është bërë pandemisë, pas asaj që ne kemi këtu sheshimit të kurbës së epidemisë, ne të kemi ndonjë nga skenarët, po i quajmë mesatar. Ne do të jemi me shumë gjas tek skenarët tanë më të ulët, pse mos themi edhe nën ta. Çfarë po diskutohet në nivel ekspertësh? Çfarë na pret gjatë muajve të ardhshëm? Në djenin time është në faza përfundimtare
strategjia e normalizimit situatës në Shqipëri. Është bërë një punë e jashtëzakonshme nga shumë specialistë, Ministrisë Shëndetësisë, Kryeministrisë, Institutit Shëndetit Publik, në spitale, profesionistë tjerë të fushës, dhe besoj se Shqipëria është duke pasur një dokument shumë realist mbi të ashtu quajturat fazat normalizimit. Nuk është krejtësisht origjinal, padyshim është bazuar në një uritë më të mira, në atë çka rekomandon në vjatrash organizata botërore e shëndetësisë, në atë çka është diskutuar në shtete tjera, por qartazi këto janë përdorur edhe parametrat lokal, përvoja lokale, situata lokale, dhe unë besoj se nëpërmjet kësaj strategjie ose zbatimit të saj, ne do të kemi garanci që në të ardhmen popullata shqiptare do të vijojë të ketë një risk të ulët për të prekur, për të infektuar nga ky virus apo për të vdekur nga ky virus. Pra, në një farë mënyre kemi një instrument të sigurt, një instrument profesional, po pse jo edhe realist dhe të zbatueshëm, për t'ja dalë mban që gjatë periudhës verës, për cilën po flitet shumë media, po flitet shumë publiku, ne të kemi një situatë qetë dhe t'i lejojmë aktivitete të arsyeshme të biznesit apo aktivitetet natyrave të tjera si turizmi në Shqipëri, gjithmonë duke pasur protokolle të qarta të shëndetit publik ose protokollet masave sanitare, mund të quajmë. Edhe një herë do të bëja thirrje që situata duket pozitive, nën kontroll, por frenat duhet i mbajmë të shtrënguara, sepse është plotësisht e mundur që me lirimin e menjëhershëm ne të kemi një rikthim dhe të humbim shumë nga përfitimet që kemi pasur tashmë. Është folur gjerë të paktën gjatë javës fundit për testimin e imunitetit, i cili si shënjestër në fillim të tij do të ketë personelin mjekësor. Çfarë është ky test dhe për çfarë do të shërbej personelit mjekësor, i cili është në vijën e parë në luftën e kësaj pandemie? Është menduar që ky të fillojë tek personeli shëndetësor për dy arsye. E para, sepse aty mendohet risku është më i lartë dhe efikasiteti i testimit do të jetë më i mirë, por së dyti edhe për faktin sepse ata janë një profesion i konsideruar i rëndësishëm, esencial, dhe është e nevojshme të dihet cilët prej tyre janë tashmë imun për një farë kohe dhe mundet të punojnë në frontin më të vështirë, të jenë përfshirë në punën në frontin më të vështirë. Ky test është duke filluar në një kampion prej rreth 1000 personash fillimisht, tek rastet e para ai do të verifikohet edhe me testin molekular, pra për të parë vlefshmërinë e tij, do të zbatohet njëkohësisht edhe ke persona të njohur si pozitiv dhe gradualisht unë besoj, duke bërë interpretimin e kujdesshëm, mund të jemi në gjendje të fillojmë të kuptojmë edhe për qarkullimin e këtij virusi në popullata të shëndetshme, po i quajmë në dukje të shëndetshme, për të kuptuar edhe se sa virus qarkullon i fshehur, pra në mënyrë të nëndheshme në popullatën shqiptare. Doja të bëj një koment të fundit lidhur me këtë pyetje, që kudo në të gjithë vendet e tjera të botës, ku ky test sapo ka filluar apo është menduar për fillimin e tij, ka ende debate për vlefshmërinë, për cilësinë, testi është i ri, sapo është prodhuar, jemi në kushtet e emergjencës, për këtë arsye do të ftoja sërish për kujdes në interpretimin e testit bazuar në përvojën më të mirë ndërkombëtare, por edhe në këtë praktikë që po bëhet në Shqipëri, validimin e tij me testin e quajtur gold standard apo testi molekular. A ka mundësi, domethënë në këtë moment që flasim, që ky test serologjik të zhvillohet dhe për pjesën tjetër të popullatës, pra pas 1000 testimeve të para që ju thatë? Është e mundur dhe kjo të ndodhi, është pak më e vështirë dhe më komplekse, qoftë nga pikpamje logjistike, qoftë nga pikpamje interpretimit të dhënave, por është e mundur dhe është një nga udhëzimet e Ministrisë së Shëndetësisë që pas këtij hapi të parë të verifikimit të gjendjes imunitare të personelit shëndetësor, ky test mund të fillojë të zbatohet edhe në popullatën më të gjerë. Ka dhe disa iniciativa të tjera në Shqipëri, të cilat po synojnë të aplikojnë këtë test pikërisht në grupe të ndryshme të popullatës. Në javët në vijim, unë besoj që do të kemi lajme të tjera në këtë drejtim. Jemi në të njëjtat kushte me vende të tjera të zhvilluara, pra jemi duke ndjekur me vëmendje çfarë po ndodh atje, duke marrë informacionet e para, por na duhet ta pranojmë që ende mungojnë botimet
e specializuara mbi rezultatet e këtij testi. Informacionet e deri tanishme janë operative dhe kryesisht ardhur nëpërmjet medias. Tema e vaksinës tashmë prej javësh, prej ditësh ka filluar të bombardohet nga të katra anët. Çfarë përditësimesh ka për vaksinën të besueshme dhe shkencore, gjithnjë në këtë prizim flasim? E para lidhur me vaksinën do doja të bëja një koment mbi disa informacione të cilat janë të prirura të nxisin teoritë konspirative. Vaksina është e dobishme, vaksina është e domosdoshme. Kjo çka po ndodh sot në botë nuk është një shaka, nuk është një histori e stisur për qëllime përfitimit. Dhe për këtë arsye jemi shumë të interesuar që në të 40 apo 50 projekte të cilat janë duke punuar për vaksinë të ketë progres, që nga Kina, në Itali dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë ekipe që po punojnë në këtë drejtim. Unë shpresoj që të avancohet më shumë në këtë drejtim, bazuar në dhënat e drejtanishme, njohuritë e drejtanishme shkencore. Mendohet se vaksina do të jetë efikase, është e mundur të jetë efikase. Ky është një virus relativisht i qëndrueshëm. Pra një farë mënyre toleron një vaksinë e cila jep mbrojtje të mirë imunitare për një kohë relativisht gjatë, mjaftueshme për parandaluar valët e parashikueshme të kësaj pandemie, por nga ana tjetër duhet të presim edhe pak lidhur me vaksinën, sepse që ajo të dali për konsum masiv në miliona, dhe pse jo, në miliarda njerëz, është absolutisht e nevojshme që ajo të verifikohet, testohet në grupe të gjera të popullatës. Në të gjitha ekipet të cilat po punojnë në dijenin time, ata janë në faza deri diku të përparuara, por ende nuk kanë filluar testimet në shkallë gjerë në populatat masive dhe verifikimi i efektit të vaksinës, si thuash, në këto grupe. Na duhet presim dhe pak, institucionet përkatëse, t'japin leje përkatëse, besoj që është duket e pamundur që kjo të ndodhi brenda këtij viti. Doktor Elbani, ju falenderoj për të bisedë dhe informacionet që përcollet për shqiptarët. Faleminderit juve. Mirë, jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditarin e orës 19 këtu në A2 konkretisht një ditar special, ashtu siç ne kemi bërë gjatë gjithë këtyre javëve kushtuar pandemisë dhe përhapjes së koronavirusit në vendin tonë. Të shumt janë mjekët, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë që janë prekur nga Covid-19. Shumë prej tyre e kanë fituar këtë betejë duke u rikthyer përsëri në front. Një prej tyre është Andi Koraqi, shefi i laboratorit mikrobiologjisë në qendrën spitalore universitare këtu në Tiranë. Ishte fundi i muajit mars kur zoti Koraqi u konstatua si i prekur me Covid-19 dhe sot pas më shumë se 20 ditësh ai është shëruar për të qenë në krye të laboratorit të mikrobiologjisë, aty ku do të kryen edhe testet për imunitetin ose siç njihet ndryshe testi i serologjisë. Ne kemi në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Andi Koraqi. Zoti Koraqi, mirëmbrëma, ju përshëndes, faleminderit që jeni me ne. Fillimisht do donim t'ju pyesnim për gjendjen tuaj shëndetësore. Pas testit të dytë ju rezultuat negativ, apo jo? Si ndjeni tani, doktor? Tash jam mirë. E keni kaluar plotësisht tashmë këtë sëmundje, jeni rikthyer në punë? Jo, akoma nuk jam rikthyer në punë. Doktor, si ishte të përballeshe me këtë sëmundje? Çfarë shenjash klinike kishit ju? Çfarë ndjenit? Atëherë, kjo është sëmundje si gjithë tjerat, kështu që nuk është se ka një gjë të veçantë që unë ta shpreh, pastaj nuk është dhe në interes të publikut, domethënë janë gjërat e mia personale, kështu që. Në fakt janë këto simptomat e përhershme për cilat flitet, apo lodhja, dhimbje koke, temperaturë, koll, çfarë mund ta thoni diçka që mund t'ja përcjellim shikuesve? Po, edhe shikuesit nuk kanë interes domethënë se çfarë ndjeja unë apo jo. Këto janë shenja që i gjejnë gjithkund nëpër internet, nëpër si arritët? Mendoj që nuk është kjo, nuk duhet të jetë kjo objekti i bisedës. Si arritët ju ta mundni këtë sëmundje? Me trajtimet, mjekimet që morët? Atëherë unë isha pacient si gjithë tjerët dhe atë më mjekuan klinicistët dhe ato mundin domethënë flasin më shumë për këtë. E kuptoj. Doktor, a ekziston rreziku i rikthimit koronavirusit, siç po ndodh në fakt ka raportime nga Korea e Jugut për këtë? Atëherë, të gjithë në karakteristikën e koronaviruseve, koronaviruset janë viruse të cilat nuk është shquhen që lejnë imunitet. Pra, edhe për koronaviruset e tjerë, jo vetëm për SARS-CoV-2, ekziston një përqindje të cilat
ato domethënë edhe pavarësisht se ti mund t'i kesh kaluar të rikthehen përsëri, domethënë ke 14, 15 deri 20%, domethënë ato janë të aftë të ri-infektojnë. Një person që e ka kaluar Covidin, si procedohet më pas me të? Pas karantinimit a mbahet më në kontroll? Cila është periudha eksakte tashmë që ju mund t'ua thoni dhe shikuesve që duhet të qëndrojnë në kontroll? A bën më teste, kontrolle të tjera? Protokolli është i tillë që mbas kalimit të smundjes, pra pas që thatë dhe juve, pas 2 tamponeve negative, duhet të rish edhe 14 ditë në karantinin, pasi është një periudhë që virusi vazhdon akoma të jetë në organizëm, po jo në një përqendrim të lartë që mund të kapet me teste, por ekziston, vazhdon dhe ka rrjedhje nga makroorganizmi. Doktor Koraqi, nga sa duket në popullatën tonë paktën është krijuar një perceptim se Covid-19 nuk është shumë agresiv. Çfarë faktorësh ka këtu? A lidhet kjo me vaksinën kundër tuberkulozit? Do ishte shumë e bukur që ne të kishim një imunitet domethënë natyral ose artificial ndaj Covid, ndaj SARS-CoV-2 apo Covid-19. Të gjitha këto janë hipoteza, asgjë nuk është e vërtetuar. Megjithatë, duket sikur agresiviteti i kësaj smundje në fakt nuk është shumë e lartë, mund të krahasohet me viruset e gripit, por duke qenë që popullsia është totalisht receptive, pra domethënë nuk kemi mbrojtje imunitare ndaj kësaj smundje, ka dhe ato përqindjet e veta ku e kalohet më rënd apo dhe përfundon në mënyrë fatale. Doja t'ju kërkoja një shpjegim për të qenë pak më e qartë kjo teoria e imunitetit masës që është artikuluar në shtetet ndryshme dhe masave që ato kanë marrë për të luftuar për hapjen e koronavirusit. Çfarë është në të vërtet, doktor Koraqi? Pra, çfarë strategji është kjo? Ideja është nëse popullsia arrin, domethënë mbi 60% e popullsisë kalon smundjen, atëherë preket nga virusi, atëherë virusi e humb atë fuqinë e vet. Pra, receptiviteti i popullsisë ulet shumë dhe transmetueshmëria e virusit sigurisht ulet, sepse pjesa më e madhe e popullsisë tashmë janë të prekur, e kanë kaluar smundjen, ose kanë rënë në kontakt me virusin. Pra kanë një imunitet. Dhe kjo pastaj është një edhën se pjesa më e madhe e popullatës kanë krijuar një imunitet ndaj kësaj smundje, apo jo? Po, dhe kjo ul shumë transmetueshmërinë e smundjes. Sepse nuk ka më receptivitetin që ka pasur ose që ka në momentin kur 100% e popullsisë është e paprekur nga smundja, pa rënë në kontakt me virusin. Duke qenë ky një virus i ri, ne për momentin jemi që të gjithë janë receptiv, pra të gjithë kanë aftësi që të smuren nga ky virus. Doktor Koraqi, ndërkohë në laboratorin e QSUT-s do të nisë testimi për verifikimin e diagnozës dhe imunitetit, apo jo? Çfarë është në fakt kjo analizë? Çfarë mund të themi më shumë? Testet e serologjisë kanë ekzistuar gjithmonë, nuk është një pra nuk është një risi. Po nuk është e re për smundjet përgjithësi, është e re për Covid-19. Deri në këtë moment, domethënë, ose që t'ja shpjegoj pak më gjatë, diagnoza e smundje infektive bëhet në 2 mënyra, ose në mënyrë direkte, pra detektimi i mikroorganizmit që ka shkaktuar smundjen, dhe në rastin konkret me real-time PCR ose në jargonin popullor tamponi, kap në mënyrë të drejt për drejt virusin. Testet serologjike nuk shërbejnë për të detektuar ose për të kapur apo për të vlerësuar në mënyrë të drejt për drejt virusin, po shohin ose detektojnë pasojat që le ky virus në makroorganizëm. Dhe çdo mikroorganizëm kur hyn në trupin e njeriut le gjurmë, le jep rritje të imunoglobulinave të tipit A, G ose M. Dhe në këtë rast, domethënë matja e titrit ose përcaktimi i këtyre IgG-ve që quhet në jargonin mjekësor, IgM-ve, tregon për që ky makroorganizëm ka rënë në kontakt me virusin. Ne deri tani dim që kjo analizë do të bëhet për mjekët fillimisht, për shkak se janë dhe më të rrezikuarit, duke qenë se janë në vijën e parë
të kësaj lufte, po pas mjekëve, a duhet shtrirë kjo analizë edhe në popullat, pra tek qytetarët e thjeshtë? Sa e rëndësishme është? Ju thash që është një virus i ri, edhe testet, edhe të gjitha analizat janë të reja. Ne akoma nuk dim se si reagon dhe trupi njeriut. Ne nuk dim kinetikën, nuk dim si hecin këto imunoglobulina, kur shfaqen, në cilin moment, domethënë shfaqet njëra, në cilin moment shfaqet tjetra, si është hecuria, sa jetojnë, të gjitha këto ne nuk i dim, nuk është për faktin se është një virus dhe janë testet të reja. Për momentin është menduar që të bëhet një vlerësim i situatës në grupin e punonjësve të shëndetësisë dhe duke analizuar rezultatet, më vonë kjo mund të shtrihet edhe në grupet tjera, ose në grupet që janë më në risk, si në punonjësit e shëndetësisë ose në punonjësit e rendit. E qartë. Doktor Koraqi, ndërkohë, duke qenë se jemi tek kjo analizë dhe po na tregoni dhe po na shpjegoni për të, do të çojnë analizat dhe informacionet e rezultateve të kësaj analize, pra testit serologjik, a do të çojnë tek institucionet shëndetësore, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën, do të çojnë informacione që na afrojnë më shumë me medikamentin apo analizën, mund ta themi këtë apo është jo korrekte? Jo, me medikamenti ka tjetë, domethënë, gjetja e një medikamenti të përshtatshëm për mjekim ka ndjek tjetër rrugë. Kjo na tregon thjesht për se sa popullsia, se sa popullata është e prekur nga virusi. Pra, përqindje ose pjesë e popullatës ka rënë në kontakt me virusin. Sigurisht, kjo do na japi edhe një informacion për mënyrën se imunitet le apo sa zgjat ky imunitet të dhënat të kësaj natyre. Çka do të diktojë më pas dhe masat nga autoritetet shëndetësore në popullat, apo jo? Po, patjetër. Gjithë informacionet nga shtetet ndryshme do analizohen dhe do arrijnë në një konkluzion. Ndërkohë, doktor, Izraeli, por së fundmi dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është aplikuar përdorimi i plazmës nga personat që kanë kaluar infeksionin për trajtimin e sëmundjes. A është e mundur një gjë e tillë në vendin tonë apo ne do të vazhdojmë protokollin e paracaktuar nga OBSH-ja? Përdorimi i plazmës nga të smurët, domethënë edhe kjo është një mënyrë që njihet dhe nuk është plotësisht e realizueshme, po këtë gjë do ta marrin, domethënë për këtë gjë duhet të marrin vendim i pari është komiteti i teknik, i cili është i ngritur nga një grup ekspertësh dhe ekspertë të ndryshëm të fushës përkatëse. Po teknikisht është e mundur të realizohet një gjë e tillë në Shqipëri? Po, është plotësisht e realizueshme. Pra, nuk është një risi siç tham dhe për testin serologjik, ka ekzistuar dhe më parë. Po, edhe aktualisht ka sëmundje që mjekohen. Për shembull, kjo gjë aplikohet në rastet e tetanozit ose në sëmundje të tjera infektive. Ne kemi prej disa ditësh një kurb të qëndrueshme, siç po artikulohet dhe nga zyrtarë tjerë apo kolegë tuaj, referuar gjithnjë të dhënave zyrtare. A mund të themi në këtë moment se cila ka qenë pika kulmore e epidemisë në Shqipëri? Qëllimi i masave të distancimit fizik, do të thoya unë, jo social, kjo ka qenë që kurba të jetë sa më e sheshtë. Pra, mos kemi një kulm, po të kemi një kurb të vazhdueshme në mënyrë që të ruhen rezervat ose që sistemi shëndetësor mos shkalojë në kolaps. Dhe këto masa kanë arritur qëllimin e vet. Megjithatë, nuk mund të themi që ne e kemi kaluar çdo fazë dhe tash mund të hapim, mund të jetojmë siç kemi jetuar më përpara. Domethënë është gjithmonë duhet të jemi të kujdesshëm. Edhe në qoftë se ka një hapja duhet të jetë e kujdesshme dhe gjithmonë duhet monitorohet që të kthehet edhe mbrapa. Po kjo periudhë që kaluam, doktor Koraqi, sa na ka shërbyer sipas jush që ne të përballemi me një valë të dytë, siç po përflitet edhe në gjithë Evropën apo në Shtetet e Bashkuara, Po sigurisht, në momentin që mund të kemi një hapje, varet domethënë si do reagojë shoqëria, nuk është se mund të thuash, nuk është se ka gjëra të shkruara apo ka një model matematikor për këtë gjë.
Po artikulohet shpesh termi faza e dytë apo fazat më teshme. Çfarë nuk kuptohet konkretisht pra në aspektin e studimeve apo të fushës suaj, do të thotë një rikthim më agresiv i virusit, pritet kjo apo nuk është e vërtetuar ende shkencërisht? Jo, nuk do të thotë koronaviruset në përgjithësi nuk është se ndryshojnë me kalimin e kohës, pra nuk shquhen për mutacione që të ndryshojnë domethënë strukturën e tyre. Kështu që edhe siç duket, domethënë është po njëjti virus që qarkullon dhe kemi një gjendje të stabil, do thoja. Sigurisht, domethënë në momentin që ndryshon se është një ekuacion me shumë të panjohura, me shumë faktorë. Nëse ndryshon një faktor, atëherë ndryshon komplet ekuacioni. Duke qenë se ju e cilësuat ekuacion me shumë panjohura, nuk mund të themi pra që virusi do të shuhet vetë apo të përcaktohet dhe një kohë. Është ende e pamundur në këtë moment që flasim. Shumë shpejtë dhe shumë... E qartë. Doktor Andi Koraqi, unë ju falenderoj për bisedën që zhvilluam dhe ju uroj shëndet mirë mbi të gjitha. Faleminderit juve. Faleminderit. Rimëkëmbja e ekonomisë do të varet shumë nga masat që qeveria do të marrë. Duket se ekzekutivi ka gjetur një burim të ri për gjenerimin e fondeve në buxhet, atë të miratimit të amnistisë fiskale. Kryeministri Rama deklaroi se javën e ardhshme do ta dërgojë draftin për miratim në kuvend. Qeveria do të çojë me shpejtësi për miratim në parlament nismën e amnistisë fiskale të paralajmëruar përpara situatës së koronavirusit. Nisma synon që qytetarët dhe bizneset të legalizojnë paratë e tyre dhe do të jetë ndarë në 3 fasha. Kjo do t'i sigurojë buxhetit të shtetit fonde shtesë në këtë periudhë që ka mos realizim të fortë të ardhurave. Si ta kalojmë këtë javë në qeveri, t'ia çojmë parlamentit sigurisht të hapur për konsultime, diskutime me të gjitha grupet e interesit, në mënyrë që brenda një afati të arsyeshëm, uroj brenda muajit maj parlamenti të mund ta miratoj. Do të jetë një amnisti gjithëpërfshirëse që do të synojë lehtësimin maksimal të gjithë atyre që jetojnë në emigracion në radhë parë dhe pa diskutime dhe të gjithë atyre që jetojnë në vendin tonë dhe që janë në nevojën 30 vjeçare për të formalizuar paranë në fashën e parë. Detyrimi për të depozituar paratë do të jetë 5%, në fashën e dytë 7 dhe në fashën e tretë 10. Përjashtim nga amnistia do të bëjnë vetëm paratë që rrjedhin nga aktivitetet kriminale, si edhe politikanët e zyrtarët e lartë. Qeveria e zgjati gjendjen e jashtëzakonshme deri në 23 qershor, por pavarësisht kësaj zgjatje, ekonomia do të vijojë të hapet gradualisht. Javën e ardhshme nisin punën, taksit dhe një pjesë e dyqaneve të shitjes me pakicë. Me këtë blok të dytë, ne japim mundësi të kthehen në punë 27.589 punonjësve të regjistruar. Këtu hyn shitje me pakicë në dyqane jo specializuara, tregti me pakicë e veshjeve në dyqane specializuara, shitje me pakicë madhrave të tjera të reja në dyqane të specializuara, tregtia me pakicë tekstileve në dyqane specializuara, tregtia me pakicë këpucëve dhe artikujve prej lëkurve në dyqane specializuara. Kreu i qeverisë ka garantuar shërbimin taksi se do të përfitojë pagën e luftës prej 26.000 lekë, sipas afanteve të njoftuara më herët, pavarësisht nisjes së aktivitetit nga java e ardhshme. Vendi do të vijojë të jetë në gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Kryeministri Rama njoftoi zgjatjen e këtij afati, por për të mësuar më shumë për këtë çështje, ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë kolegen ton Marcela Karapanço, e cila do të na sjell më shumë detaje dhe do të na shpjegojë më shumë. Marcela, mirëmbrëma, përshëndes. Përse po shtyhet gjendja e fatkeqësisë natyrore? Si është argumentuar nga qeveria ky propozim i cili do të shkojë në kuvend?
Po Arlind, do të kemi një shtyrje të afatit të gjendjes fatkeqësisë natyrore deri në datën 23 qershor 2020. Është ky vendimi që në fakt së bashku me ministrin e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu, por edhe kabineti qeveritar me firmën e zotit Rama do t'i përcjell përgjatë ditës së nesërme komisionit të ligjeve këtë draft për ta miratuar më tej të enjte në parlament. Duhet thënë se pavarësisht se qeveria po mundohet gjatë gjithë kohës që javë pas jave, sot kemi fashën e dytë të njoftuar nga kryeministri Edi Rama të hapjes bizneseve, pavarësisht këtyre masave liruese, duket se qeveria po e mban nga ana tjetër nën kontroll situatën përmes kuadrit ligjor që e përcakton edhe Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë lidhur me gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Duhet thënë që kjo gjendje po shtyhet për të dytën herë për sa i përket pandemisë koronavirusit dhe kjo lidhet edhe me faktin se pas 3 ditësh skadon afati 30 ditor që qeveria kishte shfrytzuar si kabinet qeveritar për të shpallur të gjendje të jashtëzakonshme, tashmë do të kaloj topin në derën e parlamentit pasi ka afat deri në 60 ditë sipas kushtetutës që të shtyhet ky afat kohor. Pra Shqipëria, pavarësisht masave liruese që po merr qeveria, do të jetë në gjendjen e jashtëzakonshme të fatkeqësisë natyrore që fillimisht ishte kërkuar nga kryedemokrati Lulzim Basha e më pas disa ditësh ka ardhur edhe vendimi i qeverisë në datën 23 mars për ta shpallur gati 10 ditë pas izolimit që u bë në të gjithë vendin për shkak të pandemisë me COVID-19. Marcela, ne vinim nga një periudhë fatkeqësie dhe praktikisht mund të themi se kemi një mbivendosje të gjendjeve të jashtëzakonshme. Duke parë shtyrjen që qeveria kërkon të çojë deri në gjysmën e vitit, parashikimet e saj duken pesimiste, apo jo? Çfarë do të ndodhë me programin e rindërtimit që erdhi si rrjedhoi pas tërmetit 26 nëntorit? Po Arlin bëhen gati pothuajse më shumë se 7 muaj kur vendi ynë do të duhet të qëndrojë në gatishmëri të plotë në gjendjen e jashtëzakonshme të fatkeqësisë natyrore. Tërmeti 26 nëntorit ishte hallka e parë e cila solli fillimisht 30 ditët e gjendjes së jashtëzakonshme dhe ishte e pjesshme pasi ishte vetëm për rajonin e Durrësit edhe për Tiranën, që ishin zonat më të prekura, por duket se ajo çfarë në fakt kishte parashikuar dhe vetë qeveria që brenda dhjetorit të këtij viti të paktën pjesa më e madhe atyre të cilët kanë mbetur pa një çati në krye të mund të merrnin çelësat e banesave të tyre të reja që do të ndërtoheshin deri në fund të këtij viti, por duke qenë se kjo gjendje e fatkeqësisë natyrore është hyrë përtej çdo parashikimi. Pra nëse 3 ditët e gjendjes së jashtëzakonshme kapën ato të tërmetit kapën ato të pandemisë, duket se edhe projeksionet që vijnë nga vetë ana e qeverisë ose do të duhet që puna të bëhet e dyfishuar për deri nga periudha e 23 qershorit deri në fund të vitit me ndërtimin e banesave, çka do të duket edhe si një projekcion shumë i vështirë që do ta vendosë disi më në vështirësi qeverinë, ose do të duhet që ky afat pra i 31 dhjetorit të mos i gjej ata të cilët kanë mbetur të prekur nga tërmeti 26 nëntorit me një çati të re në kryet e tyre si premtim i qeverisë. Megjithatë, ende janë në pritje qeveria edhe të fondeve që janë lëvruar nga konferenca e donatorëve për të vjuar më tej me gjithë punën edhe ndërtimin e banesave për ata të cilët të prekën jo pak, por që solli edhe viktima me një bilanc shumë tragjik për vendin tonë në 26 nëntor të vitit kaluar. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Mirë, mbetemi tek shifrat, sepse tashmë do të shohim pasqyrën globale që na sjell Universiteti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës John Hopkins në lidhje me atë se çfarë ka shkaktuar pandemia koronavirus deri më tani. Do të shohim vendet më të prekura, por edhe numrin global të asaj se çfarë raportohet zyrtarisht, pra tabloja të cilës ne po i referohemi në këto momente flet për shifrat zyrtare të dhëna nga autoritetet shtetërore dhe shëndetësore në të gjithë botën. Aktualisht jemi duke ju afruar shifrës 2,5 milionë të infektuar në rang global, jemi tek 2.435.867 të infektuar në të gjithë botën dhe do të shohim ndërkohë dhe listimin e shteteve më të prekura nga pandemia. Shkojmë tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët prej javësh tashmë janë vendi më i goditur
nga virusi dhe niveli përhapjes së tij. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po njohin rritjet me shifrat frikshme. Nëpërmjet hartës në mes të kësaj grafike shohim dhe përhapjen e virusit në shtetet amerikane, ku vihet re se në Amerikën qendrore dhe atë lindore ka një përhapje më të fortë, më të theksuar, më të thelluar. Është raportuar se New Yorku dhe zonat pranë tij kanë qenë pjesët më problematike dhe shtetet apo qytetet më problematike në të gjithë situatën në Shtetet e Bashkuara, ku aktualisht ka kaluar shifra 760.000 të infektuarve për momentin që flasim, por ka patur dhe një rritje shumë domethënëse në numrin e jetëve të humbura për pasojë të COVID-19. Shohim që jemi tek thuajse 41.000 jetë të humbura për shkak se është një proces në përditësime sipër, sado e keqe të jetë raportimi i shifrave për shkak se ato përcjellin informacione për jetë të humbura, por është një situatë që vazhdon dhe shtohet sa i takon jetëve të humbura. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht janë 40.905 jetë të humbura si pasojë e COVID-19, por ndërkohë, siç na bën të ditur grafika dhe harta e Universitetit Johns Hopkins, testet e zhvilluara është një tregues mjaft interesant. Në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë kaluar 3.800.000 të tilla. Jemi gati në 3.9 milion teste të zhvilluara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa në momentin që flasim, jetët e rekuperuara, pra ata që cilësohen të shëruar tashmë, janë mbi 71.000. Kjo është tabloja dhe situata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa vendi i dytë në këtë renditje të vendeve të goditura dhe të prekura nga pandemia i shkon Spanjës, e cila ka përceu Italinë sa i takon numrit të infektuarve në javët e fundit. Në Spanjë aktualisht janë 200.000 mbi 200.000 të infektuar, çka ka çuar dhe në një rritje të konsiderueshme të jetëve të humbura, të paktën javët e fundit. Spanja është në 20.852 të jetë të humbura si pasojë e COVID-19-s, ndërsa deri më tani raportohen nga autoritetet 80.000 të shëruar dhe të dalë nga spitalet. Vendi tret, Italia. Italia ka qenë vendi më i goditur për shumë javë nga pandemia dhe përhapja e koronavirusit në Europë, paçka se Gjermania ishte shteti i parë ku raportuar rasti i parë në Europë. Në Itali numëron 181.000 mbi 181.000 të infektuar. Ne kemi raportuar dhe përditësimet që bëhen nga mbrojtja civile italiane. Vdekje totale në Itali, humbja jetëve ka shkuar në mbi 24.000, është kjo shifra e fundit e përditësuar nga mbrojtja civile në shtetin italian, ndërsa pacientët e shëruar tashmë, ata që cilësohen si të rekuperuar, janë mbi 48.000, duke shkuar afër 49.000, është kjo pra dhe tabloja apo pasqyra që na vjen nga Italia. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanja dhe Italia janë tre vendet më të goditura në gjithë botën si pasojë e pandemisë COVID-19. Pam këtë përditësim të fundit sjell nga Universiteti Johns Hopkins nëpërmjet kësaj grafike. Do të rikthehemi sigurisht sërish prap shifrave në vendin tonë, po gjithashtu edhe në rajone dhe në të gjithë botën sa i takon pandemisë dhe atë se çfarë ajo ka shkaktuar. Do të ecim më teme të tjera informacione. Janë konfirmuar 22 raste të reja, duke çuar në 584 numrin e të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve konfirmohen pozitiv 12 persona në Kurbin. Për specialistët, vendi ynë po kalon një pandemi të butë, për cilën ndërkohë drejt Italisë një grup tjetër me 60 infermierë shqiptar, të cilët shprehen vullnetin për të dhënë kontributin e tyre në spitalet italiane. Qeveria ndërkohë zgjati gjendjen e fatkeqësisë natyrore deri në 23 qershor. Rimëkëmbja e ekonomisë do të varet shumë nga masat e qeverisë. Kjo ka shtyrë ekzekutivin që të gjejë një burim të ri për gjenerimin e fondeve në buxhet, atë të miratimit të amnistisë fiskale. Sot nisi rihapja e fashës parë të bizneseve. Bizneset e hapura përfshin si ushqimin e shpejt, byrektorët, dyqanet e elektroshtëpiakëve, riparimin e kputcëve, orëve të tjerë, por pas pezullimit të aktivitetit për rreth 5 javë, fasha e parë e sipërmarrjeve që hapën dyert për klientët përballej sot me një rënje të ndjeshme të xhiros.
Prej datës 10 mars, puna në gjykatat e vendit është pezulluar për shkak të koronavirusit me përjashtim të seancave të ngutshme, siç janë vlerësimet e masave të sigurisë dhe ato të afateve të paraburgimit. Mungesa e gjykimeve ka paksuar ndjeshëm të ardhurat për avokatët e rinj, apo ata kryesisht, të cilët nuk janë pjesë e skemave ndihmëse të qeverisë. Avokatët janë drejtuar edhe me një kërkesë zyrtare qeverisë për të qenë kategori përfituese nga skemat e ndihmës financiare për llogaritë pandemisë Covid-19. Shkresa është dërguar 3 javë më parë nga kreu i dhomës kombëtare të avokatisë Maksima Xhia, por deri këtë të hënë nuk është dhënë ende asnjë përgjigje. Shtohen rastet me Covid-19 në Kosovë, ku 51 raste të reja u raportuan mbrëmjen e së dielës, duke e çuar në 561 numrin total të personave të prekur. Viktimat atje janë 12, ndërsa 102 vetë kanë fituar tashmë betejën me koronavirusin. Në Kosovë vazhdojnë të jenë në fuqi masat kufizuese për përhapjen e pandemisë, mbi bazë të së cilave qytetarët mund të dalin për të kryer blerje vetëm për 90 minuta në ditë. Orari i daljes është organizuar në 7 grupe, ndërkaq në Maqedoninë e Veriut 2 viktima u shënuan gjatë 24 orëve të fundit, 2 meshkujt moshës 66 dhe 83 vjeçar. Ministria e Shëndetësisë atje ka njoftuar edhe 37 raste të reja, të cilat e çojnë në 1207 persona të infektuar totalin. Greqia vazhdon të ketë dukshëm në kontroll situatën me një bilans që lëviz me ritme gjithnjë më të ngadalta. Të prekurit janë mbi 2200, ndërsa viktimat sipas raportimeve zyrtare janë 113. Serbia ndërkohë në rajon numëron mbi 6300 persona të infektuar dhe 122 të vdekur nga Covid-19. Arrin mbi 167.000 viktimat nga koronavirusi në të gjithë botën, ndërsa të prekurit janë mbi 2.435.000. Situata në vendet më të prekura europiane ndërkohë nga pandemia koronavirus po shkon drejt përmirësimit. Gjermania nis rihapjen graduale të shkollave dhe dyqaneve, ndërsa Spanja, Franca dhe Britania e Madhe zgjedhin të presin edhe pak kohë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndërkohë janë shtuar protestat kundër izolimit. Të gjitha këto zhvillime, ne do të vijmë të përcjellim tek ju më në detaj me lidhje të drejtë për drejta dhe do ta nisim pikërisht me hapjen e bizneseve. Por si ka nisur dita? A ka pasur klient? Si është gjendja e këtyre bizneseve? Ndjekim një vëzhgim të realizuar nga kolegu Angelo Arune. Nga dita e hënë, një pjesë e re e bizneseve kanë pasur mundësi të rifillojnë aktivitetin e tyre pas mbylljes për javë të tëra për shkak të masave shtrënguese të qeverisë. Por pavarësisht se kanë hapur qepenat, ato tregojnë se shitjet janë shumë të dobta për shkak se konsumi i qytetarëve është ende i orientuar tek nevojat bazë. Jeta ekonomike në kryeqytet ka nisur të rizgjohet këtë fillim javë, me rihapjen e disa bizneseve si ushqimi i shpejt, byrекtorit, dyqanet e elektroshtëpiakëve, riparimi i këpucëve, orëve e të tjera. Pas pezullimit të aktivitetit për rreth 5 javë, fasha e parë e sipërmarrjeve që hapën dyert për klientët përballen sot me një rënje të ndjeshme të xhiros. Pavarësisht se rrugët janë plot me kalimtar, nevojat e qytetarëve bien tek produktet bazë, duke mbartur me vete një krizë konsumi. Ne kemi qëndruar që në datën 12 mars të mbyllur dhe sot jemi rikthyer në punë për herë të parë. Edhe kur e kam hapur biznesin ditën e parë fare kam pasur më shumë punë se sa sot. Vetëm qëndrojmë hapur dhe të shikojmë. Ndërkohë qeraja vazhdon një ecën? Qeraja, sigurimet, taksat, vetëm bashkia na është falur dhe të gjitha i kemi mbi kurriz. Teksa detyrimet për sipërmarrjet nuk ndalen, biznesi bën apel për lehtësimin e mëtejshëm të masave, që mund të sillte një normalizim të gjendjes. Gjithë kohës si ka qenë, mbyll kemi qenë. Sa ka qenë kjo karantina? Su leju lëvizja njerëzve çfarë, dalim ne vetëm ne për ne dalim. Çesim në gjë. Kështu që po su hoq fasha duhet të hapet komplet. Sot sa shitje ka pasur krahasuar dhe me ditë normale? Po çfarë shitje, më ne jena me minus ti thu shitje. Ne s'dim si do bëjmë me qeran. S'dim si do zgjidhet. Rihapja aktivitetit vjen edhe me disa kushte, siç është respektimi të gjithë masave shëndetësore, pajisja me maska, pajisja me doreza për të gjithë punëtorët, por po ashtu edhe për klientët. Protokolli shëndetësor është tashmë i detyrueshëm për të gjitha bizneset aktive në vend. Distanca e sigurisë ndërmjet punonjësve dhe klientëve është një ndër elementët kryesor, së bashku me dezinfektimin e rregullt të ambienteve dhe mjeteve të punës, masa që do të kontrollohen rregullisht nga autoritetet dhe për të cilat nuk do të ketë tolerim. Por pasiguria e krijuar nga situata bëri që sot shumë biznese tashmë të lejuara të zgjedhin të mos rinisin punën. Hapja graduale e aktivitetit ekonomik do të vijojë më 27 prill,
kur një blok i dytë biznesesh me rrezik të ulët pritet të lejohet të ushtrojnë aktivitetin. Ndërkohë, pjesa më e madhe e qepenave të dyqaneve në tregje dhe rrugë mbeten të ulura. Të gjitha aktivitetet që u lejuan të fillojnë punë këtë javë përfshihen në degën tregti, transport, aktivitetet e akomodimit dhe shërbimeve që sipas të dhënave zyrtare të Institutit të Statistikave jep një kontribut prej 17.39% në prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Aktualisht për shkak të situatës me koronavirusin dhe kufizimit të lëvizjeve janë të mbyllura edhe degë të tjera siç janë aktivitetet pasurive të paluajtshme me një ndikim 5.9% në GDP, aktivitetet shkencore, profesionale, të cilat kanë një ndikim 6.6% në prodhimin e brendshëm, përgjithshëm bruto, artet, argëtim, çlodhje, të cilat vetë kanë një peshë në ekonomi me 2.7%. Masat për frenimin e përhapjes së Covid-19 quhen gjithashtu në mbylljen thuajse tërësore të gjysmës së bizneseve. Si rrjedhim, pritet që ekonomia jonë të pësojë një goditje të fortë. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka parashikuar një recesion prej 5% këtë vit, ndërsa qeveria ende nuk e ka bërë publik parashikimin e ri të rritjes, ndërkohë që shifra e fundit e publikuar prej saj është tejet optimiste dhe flet për një rritje prej 2%. Ekspert të ekonomisë, por edhe të politikës e cilësojnë të vonuar vendimin e qeverisë për hapjen e bizneseve. Në intervistë për A2, Arben Malaj, Ervin Bushati dhe Petrit Vasili komentojnë efektet e kësaj vendimarrje, por edhe të nismës së qeverisë për amnistin fiskale. Vendimi i qeverisë për hapjen e bizneseve ka gjetur mbështetje nga ekspertët e ekonomisë. Mendoj se qeveria në qendër, por dhe çdo bashki do të shikojë çdo mundësi që pasënuar sa do pak kritere strikte të mjekëve talentuar vendit tonë, të shikojë mundësinë që biznesi të fillojë të gjallërohet. Sa më shpejt të fillojë të gjallërohet biznesi, aq më lehtë do të jetë për të përballuar kostot. Madje opozita e cilëson të vonuar. Është shumë e qartë që kjo strategji e ndjekur nuk ka ndikuar as pak tek shifrat e pandemisë, ndaj dhe kuvizimet dhe ndalimi i bizneseve për një kohë gjatë rezulton qartësisht e pa kuptim dhe pa argumentuar. Vetë socialistët këmbgulin se vendimi është në linjë me vendet europiane. Masat do të jenë gjitha njësoj në të shumë vende të botës dhe po janë gjitha njësoj. Kështu që edhe në Shqipëri do të ndodhi me të njëjtën kam përshtypjen sinkron hapja e industrive, e sektorëve apo bizneseve ndryshëm në ekonominë shqiptare. Teksa ekonomia po hapet, opozita këmbgul në nevojën për mbylljen e biznesit fason. Distancat cilët punojnë janë tepër të afërta, ambientet kufizuara, cili do qoftë mënyra e ventilimit, rrisjet janë të shtuara, komunikimi i afërt njerëzor e mundson. Pra do të thotë është nga subjektet me rrezikimin më të lartë në mënyrë absolute se gjithë të tjerat. Por kërkesën e PD dhe LSI, socialistët e shohin si retorik politike. Kjo skuthe politik duhet mbarojë dhe opozita duhet të marrë një peshë të vetën në shoqëri, sepse çdo vendim apo çdo shprehje e gabuar opozitës, për aq pak njerëz sa e dëgjojnë mund të përkthehet nesër me viktima në terren, sepse ato pak njerëz që dëgjojnë mund të bëjnë dhe mund të dalin dhe mund të mos zbatojnë vendimet e qeverisë, nëse kjo kthehet në një politikë të dëmshme. Paralelisht me hapjen e ekonomisë, qeveria ka njoftuar edhe amnistin fiskale, veç 3 fashave të përqindjeve të përcaktuara nga qeveria për ata që duan të formalizojnë të ardhurat. Ish-ministri i Financave Arben Malaj sugjeron përqindje 0 për një kategori. Pak nëse mendojmë se duhet t'i nxisim shqiptarët të riadresojnë paratë e tyre, ata që janë individ që kanë punuar në emigracion për kohë të gjatë dhe ka një shifër po ta zëm, le ta vendosim, le të diskutohet profesionalisht deri në 5 milion lekë të reja, ata duhet kenë nivelin e fashës 0. Nuk duhet pagojnë asnjë përqindje. Ndërsa Vasili ngre shqetësimin se propozimi i kryeministrit bie ndesh me ligjet e mëparshme të miratuara nga qeveria. Në procesin e vettingut të polici, po dhe në vettingun e gjyqtarëve të prokurorëve, janë bërë shpesh herë deklarime për ku diun banesa, ku diun makinë, ku diun gjëra të tilla që kanë pasur, të cilat janë blerë sipas punës së zezë të përjashtë apo të vëllezërve dhe motrave që kanë ndihmuar ata që janë në Shqipëri. Këto nuk janë njohur dhe janë refuzuar, dhe ka njerëz kanë humbur punën për këtë shkak, sepse nuk i dokumentonin dot. Tani mas bërjes së amnistisë do të kthehen sërish në detyra këta njerëz?
Mirë, ne ndoqëm përmes një materiali rihapjen e disa bizneseve dhe po ashtu vendimin e qeverisë për amnistin fiskale. Për të folur mbi këto masa të reja të qeverisë, ne kemi një komunikim të drejtë për drejtë, kam ekspertin e ekonomisë zotin Selamin Xhepa dhe producenten tonë ekzekutive në A2CNN Aurora Sulçe. Zoti Xhepa, fillimisht ju përshëndes ju, për shkak se Aurorën e kemi të shtëpisë tonë. Me mbrëma dhe ty Aurorë. Zoti Xhepa, po e nis fillimisht me ju, si shihni këtë masë të qeverisë? Për rihapjen e bizneseve besoj, kjo është çështje e parë që duhet flas. Sigurisht që sa i takon një ekonomist do të thoshte gjithmonë që jeta ekonomike sa më shpejt hapet aq më mirë është, sepse në analizë fundit me të lidhet gjendja e gjithë shoqërisë tonë, por sigurisht që vendimi se kur duhet hapet i takon një sektori tjetër, i takon atyre që merren me shqyrtimin e standardeve, nëse vërtet shoqëria ka arritur që të vendosë, le të themi të vendosë një kontroll mbi përhapjen e pandemisë dhe fakti që ka filluar një hapje graduale e sektorëve dhe jetës ekonomike të vendit, duket që është një vendim që duhet përshëndetur. Sidoqoftë, unë mendoj që ky duhet të jetë një proces që duhet shoqëruar me monitorim tepër të fortë dhe rigoroz nga ana e institucioneve të kontrollit të shëndetit, sepse në fakt reaktivizimi apo rikthimi përsëri në qendrat e punës dhe në qendrat e biznesit nënkupton që duhet përqasim me standardet e reja të mbrojtjes së shëndetit. Ato rregullat e reja që janë përcaktuar duhet që të monitorohen. Përndryshe pastaj, si thua, kjo mund të prodhojë efekte shumë negative, të cilat ndoshta pastaj në proces qeveria dhe vendi do të jetë i detyruar që ti prapsojnë. Një tjetër lëvizje e qeverisë është miratimi i amnistisë fiskale për gjenerimin e fondeve në buxhet. Aurora, si e lexon këtë lëvizje? Në shpikërisht ajo që ti sa po the Arlin, për gjeneruar në këto momente disa para në buxhetin e shtetit. Në fakt ishte një nismë të cilën kryeministri Rama kishte prezantuar që në Kongresin e Partisë Socialiste përpara se të niste situata me koronavirusin. Po kujtojmë që tashmë prej shumë muajsh që prej fillimit të vitit 2019, buxheti i shtetit ka probleme të forta me realizimin e të ardhurave dhe ka pasur një performancë të dobët. Si rrjedhim gjithmonë janë dashur disa fonde shtesë të cilat më shumë se kur janë të nevojshme në këtë moment. Dhe që pa dyshim amnistia fiskale i siguron. Kjo duke pasur parasysh veçanërisht edhe 3 fashat që duhet të paguajnë le të themi shqiptarët brenda vendit apo edhe emigrantët, të cilët kanë gjeneruar para në punë të zeze në një moment caktuar, duan që t'i legalizojnë ato. Kujtojmë që tarifat që duhet të paguajnë janë 5% për shumën që do të legalizojnë 7% në afatin e dytë dhe në afatin e fundit 10%. Automatikisht kjo do të sjellë më shumë para në buxhetin e shtetit, do të gjenerojë dhe rritje ekonomike, sepse bëhet fjalë për para të cilat deri më tani kanë qenë jashtë sistemit, para të cilat do të futen në kanalet bankare dhe automatikisht një pjesë e tyre do të investohen. Por gjithë kjo nismë përveç anëve pozitive është edhe një thik me 2 presa, nëse do të shpresha. E para sepse vendos në një pozitë të jo të barabartë me ata të cilët deri më tani kanë paguar dhe nuk kanë paguar pak. 15% është tatimi që paguhet mbi të ardhurat dytësore, pra për të ardhurat përveç punës. Dhe të gjithë këta qytetarë biznese kanë paguar tashmë, ata vendosen një pozitë të njëjtë me një qytetar apo biznes tjetër i cili nuk ka paguar asgjë. Pra cili është në këtë rast morali që ne japim, bëhet fjalë e të punuarit me 2 standarde dhe automatikisht i të dhënies si një mesazhi që në të ardhmen mos paguani. Pra gjithmonë sa herë bëhen amnisti, ky është një ndër problemet më të mëdha dhe një ndër riskjet më të mëdha që haset amnistia. Nga ana tjetër, ekziston një risk shumë i madh që të bëhet edhe pastrimi i parave nga aktivitetet kriminale. Edhe pse ligjërisht kryeministja ka artikuluar disa herë që amnistia në fjalë do të përjashtojë të ardhurat që gjenerojnë nga aktivitetet e palishme, aktivitetet kriminale, korrupsioni, apo edhe për legalizimin e aseteve dhe parave të politikanëve dhe zyrtarëve të lartë, vlen të theksohet se kur bëhet fjalë për legalizimin e parave në të zezë, pra atyre që është bërë në të zezë, si do ta verifikosh që cila është para që ka rrjedhur nga puna në të zezë, në informalitet, dhe cili do të jetë para nga aktiviteti kriminal, sepse ti kompanin kush punësuar personi në fjalë si brenda vendit, ashtu edhe emigrant, ti nuk e evidenton dot. Në këto kushte risku është gjithashtu shumë i lartë. Por, nga ana tjetër, kjo amnisti do të na shërbejë dhe për diçka tjetër, për të kuptuar se sa realisht ne kemi informalitet
informalitetin, jo vetëm në tregun e punës, por edhe informalitetin në tërsinë e ekonomisë. Gjë që deri më tani pavarësisht nismave që janë ndërmarrë nga të gjitha qeveritë, dhe së fundmi nëse do t'ju referoheshim dy nismave të marra nga qeveria Rama në mandatin e parë në shtator të 2015-s, dhe më parë edhe riaktivizimin e nismës anti-informalitet në 2019 deri më tani ende nuk ka shifra. E vetmja shifër e dhënë është ajo e Bankës Botërore për një informalitet në nivelin 50% rreth vitit 2003, dhe nga ana tjetër kemi një të dhënë të fundit të FMN-s, të një raporti të 2019-s që evidentonte se informaliteti në tregun e punës vlerësohej në rreth 36%. Në fakt Alind, unë duke përfituar që kam edhe zotin Selami Xhepa, do doja pa dyshim që t'i merja edhe ati një opinion, më tepër për të pasur parasysh faktin se nuk është hera e parë që ndërmerret një amnisti fiskale, zoti Xhepa. Kujtojmë që në 2011 e ka ndërmarrë edhe ish kryeministri Berisha në atë kohë për të bërë faljen legalizimin e kapitalit, por njëkohësisht faljen e një pjesë të borxhit tatimor dhe doganor. A do të ishte më me udhës dhe ju si ekonomist, a do të këshillonit që më shumë të kishte një pakt mes forcave politike që amnisti të bëheshin një herë për gjithmonë, ashtu siç ndodh në vendet e tjera, dhe pastaj ekonomia të ecte me rregullat e saj dhe të gjithë agjentët ekonomik të bindeshin edhe kuadrit ligjor? Në fakt, pikërisht kjo që tha dhe ju tani është problemi. Amnistit nuk bëhen si qoka për të arktuar në buxhet, sa herë buxheti ka probleme, dhe sigurisht që buxheti në Shqipëri ka probleme serioze, sidomos gjatë këtij viti do të ketë një hemorragji të rëndësishme të ardhurave, por nuk është ky qëllimi i amnistive fiskale. Dhe sa herë që amnistit fiskale konceptohen në këtë trajt, në këtë lloj formati, kuptoj që dhe produktiviteti i këtyre masave ka lënë gjithmonë për dëshiruar. Shqipëria ka bërë amnisti dhe ka eksperimentuar me këtë lloj procesi, apo le të themi çfarëdo reforme ekonomike, sido që ta quajmë, në mënyrë të përhershme për gati 4 herë, dhe të dhënat kanë treguar që përfitimet që ka patur ekonomia dhe shoqëria kanë qenë pothuajse inekzistente. Edhe të ardhurat e buxhetit shtetit, për vetmen herë që janë raportuar për amnistinë ndërmarrë në vitin 2012, kanë qenë të rendit të rreth 30 milion eurove, një shumë jashtëzakonisht e neglizhueshme në raport me kostot dhe me rreziqet që mbartin këto reforma. E dyta, emri vet amnisti nënkupton falje, dhe falja nënkupton çlirim pra nga një detyrim dhe nënkupton për një brez. Pra në praktikën ndërkombëtare ne ndeshim këto lloj reforma shëndërime dhe nga qeveritë e tjera, por që kanë një dimension dhe një shtrirë kohore jashtëzakonisht gjatë, ndërsa bërja e tyre kaq frekuente, sidomos në një vend ku respekti për shtetin dhe për ligjin është në kufit e inekzistencës, në kufit e mospasjes në fakt as të respektit as për ligjin as për shtetin, mendoj që kjo nuk bën gjë tjetër veç se i shton akoma dhe më shumë moralit keq shoqëror, pra ne në vend që të përpiqemi që ndërtojmë institucione qëndrueshme solide, të ngjallim besimin e gjithë aktorëve shoqëror tek shteti dhe tek institucionet, nëpërmjet masave të kësaj natyre, unë mendoj që ne i bëjmë një dëm të madh. Për më tepër, siç e thash edhe një herë, që fakti që këto bëhen si nisma që vijnë nga individ apo nga qeveri dhe jo mbi bazën e një konsensusi shumë të gjerë, atëherë kuptoj që asnjëherë nuk ka qenë mundur që të arrijnë ato përfitimet e dëshiruara. Në çdo vend botës që bëhen, nuk po i referojmë tu Zvicrës që padyshim janë bërë referendume popullore, sepse në analizë fundit duhet shoqëria ta pranojë këtë lloj, le të themi, falje gabimi, por minimalisht duhet të ketë një konsensus midis dy forcave politike që të japë kredibilitet dhe seriozitet. Përndryshe, nëse nuk merret ose nuk garantohet bashkëpunimi i të dy forcave kryesore politike apo le të themi i gjithë faktorit politik të rëndësishëm në Shqipëri, unë mendoj që reforma është mosbesuese dhe askush nuk mund të presë që qytetarët, ata që kanë fituar para në të zezë apo në çfarëdo lloj aktiviteti, të jenë të bindur që qeveria që do të vi pas nuk do t'i hapë edhe një herë ato dosje dhe ato dokumenta. Kështu që kjo është arsyeja që nuk kanë eficiencë këto lloj masash. Për më tepër dhe fundit pastaj është kritika tepër serioze që duhet jemi në raport me pastrimin e parave. Mos harrojmë që Shqipëria nga organizata që merren me parandalimin e pastrimit të parave, financimin e terrorizmit, siç është Manival, kanë qenë shumë skeptike për Shqipërinë, e kanë Shqipërinë akoma dhe në raport për vitin 2020 nën mbikëqyrje, pra statusi jon jemi vend nën mbikëqyrje, që do të thotë pra që ne nuk i japim garancitë mjaftueshme që nëpërmjet veprimtarive të kësaj natyre Shqipëria nuk do të menjanonte pastrimin e parave apo le të themi paraja e ardhur nga burime kriminale apo nga segmente të tjera.
Zoti Xhepa, sot ka filluar çelja e një pjese të bizneseve, e një fashe të bizneseve dhe shkuar lajmëruar që javën e ardhshme do të hapen disa biznese të tjera. Ju si ekonomistë dini shumë mirë që ekonomia është perceptim, është besim, paraja është besim, përpara se të jetë gjithçka tjetër. Dhe duket se në këtë situatë dhe në periudha krizash jo vetëm shqiptarët, por çdo popull në botë do të prirret nga kursimi, sepse është një qasje normale që të eliminojmë le të themi shpenzime të cilat mund të shtyjmë në një moment të dytë të fokusohemi për të kursyer duke qenë të pasigurt për të ardhmen. Dhe duket se edhe në ditën e sotme nga ajo që ne pam edhe në terren nga raportimet e kolegëve, vëmë re që klientët ishin shumë të pakt. Si pritet që të jetë sjellja konsumatore në vijim? Pavarësisht që vrimtaritë e shërbimeve po fillojnë të hapen pa nga pak, por ne mos harrojmë se qytetari vetë është në shtëpi, qytetari me kohën e kufizuar që mund të ka leje për të dalë, pra lejohet për të dalë, do ta shpenzojë për blerë gjërat më të domosdoshme dhe të nevojshme. Nuk ka asnjë dyshim që jo vetëm në kohë të kësaj natyre, kur jemi vërtet në kushtet e pasigurive të jashtëzakonshme, kur papunësia po shtohet, kur industritë mund të qëndrojnë ndoshta të mbyllura për një kohë gjatë, ku falimentimi sigurisht mund të vllavorojë një pjesë të rëndësishme të segmenteve të biznesit, kështu që në rrethanat të kësaj natyre të ardhura dhe ne dimë gjendjen sociale të popullatës, mos harrojmë që Shqipëria është vendi ku gati 46% e njerëzve raportojnë të ardhura më pak sa 300.000 lekë vjetra, që efektivisht i bie që pjesa më e madhe e popullsisë jeton në nivelin e varfërisë. Kështu që në rrethanat të kësaj natyre, kërkesa e tregut do të vazhdojë që të mbetet krejtësisht e dobët, por sidoqoftë rikthimi drejt normalitetit apo përpjekja për të rikthyer drejt normalitetit është një përpjekje që duhet marrë me seriozitet. Në analizë fundit ne, domethënë, efektivisht kemi gati 2 muaj që ne po qëndrojmë pothuajse të bllokuar dhe bizneset paralizuara, kështu që nisja, startimi i këtij procesi është shumë i rëndësishëm. Me rëndësi thelbësore në gjykimin tim është që vrimtaritë prodhuese duhet të jenë në kapacitetet plota të punës tyre, duke qenë se ato janë në fakt edhe që kontribuojnë për bujqësia dhe të gjithë sektoret e tjerë të industrisë. Ndërsa sa i takon turizmit dhe vrimtaritë akomoduese, sigurisht mund të hapen, por ne dimë të gjithë që njerëzit i banojnë në shtëpitë e tyre dhe nuk e dim nëse do të ketë mundësi për të përgatitur ky sezon turistik. Me sa duket shenjat janë që ky vit do të jetë pothuajse pushim, do të jetë pushim, jo pushim turistik, por do të jetë pushim për gjithë industrinë turistike dhe transportit. Pati një paketë të dytë, pas asaj të 13 marsit, që ishte kryesisht me masa sociale. Pati një paketë të dytë e cila trajtojnë 176.000 persona me një pagesë prej 40.000 lekësh për rreth 3 muaj, le të themi, një pjesë atyre ishin dalë pa punë, por edhe bizneset e vogla që edhe pse ishin të hapur nuk gjeneronin veprimtari ekonomike, nuk gjeneronin xhiro, pra trajtimi i tyre me 40.000 lekë deri në fund të majit. Ndërkaq që të papunë të tjerë pritet që të nxjerrë prilli, por dhe kryeministri ka premtuar një paketë të tjetër në fund të majit, paketa e tretë, ku sipas tij do të jepen edhe masat për ringritjen dhe rigjallërimin e ekonomisë. A e shikni të lidhur faktin që u hapën aktivitetet ekonomike sepse qeveria nuk do që të mbulojë dhe nuk ka mundësi që të mbulojë me kosto financiare, jo vetëm të papunët edhe ata të cilët nuk do të mund t'ia dalin në këtë situatë nga pikpamja financiare, por edhe bizneset, të cilat në një moment caktuar do të detyrohen të rikthehen në normalitet edhe mbi ta do të bjerë pastaj pesha e madhe e ringritjes së ekonomisë. Patjetër që sa më gjatë që ekonomia qëndroi mbyllur, nuk diskutohet që dhe kostot e saj për të akomoduar problemet sociale që krijon dhe të papunësisë do të jenë gjithnjë më të mëdha, kështu që pa asnjë dyshim që unë mendoj që një nga arsyet që pse qeveria e ka ndërmarrë këtë masë është edhe kjo, patjetër. Dhe kjo është ajo që them që e rëndësishme është që kur hapja të kryet duhet të jetë e qëndrueshme, pa do të thotë të mos krijohen vatra të reja të përhapjes pandemive vetëm thjesht për shkak të vendimeve të kësaj natyre që mund të jenë nxituara. Kështu që rregullat e reja të përhapjen e sipërmarrjes në mënyrë që të parandalohet pandemia mendoj që janë esenciale dhe shumë thelbësore. Nga ana tjetër, unë mendoj që qeveria nuk mund të shlirohet dot nga detyrimi i saj që ka për të mbështetur dhe për të trajtuar të gjithë grupet shoqërore të cilat dalin të papunë dhe fatkeqësisht në statistikat pavarësisht që ne nuk i kemi shumë të shpejta dhe ndoshta dhe jo shumë të sakta dhe korrekte, por mos harrojmë që agravimet e problemeve sociale janë burime shqetësime të mëdha, janë burime shqetësime për gjithë shoqërinë, përhapja e varfërisë, pamundësia e njerëzve për të mbjetuar është një çështje që intereson të gjithë shoqërisë dhe edhe nga pikpamja e stabilitetit demokratik të vendit, kështu që qeveria pavarësisht nga fakti që
mund të riaktivizojë disa aktivitete, por aktivitetet të cilat nuk prodhojnë të mira materiale, që nuk prodhojnë të ardhura për kërkënd, sigurisht që do të kenë nevojë për mbështetjet më teshme. Për më tepër se thash edhe një herë që një pjesë e rëndësishme e grupeve shoqërore akoma nuk kanë përfituar. Ajo që ju e përmendët edhe në parashtresën që ju bë, që kemi gati 1/3 e fuqisë punëtore që është në sektorin informal, kjo pjesë e popullsisë, e cila është edhe jeton gjithmonë si me të ardhura minimale, këto ne nuk mund të themi që ata janë qytetarë të këtij vendi. Kështu që ne duhet të ndjekim ato qasje që e ndjekin dhe vendet e tjera, pavarësisht sa kemi mundësitë tona buxhetore, dhe kjo është arsyeja që kur flasim për herë dhe themi kujdes me financat publike, mos rrezikoni me marrje përsipër detyrime që nuk kemi kauçe për t'i mbajtur. Stoponi ato lloj kontratash të cilat prodhojnë pasivitete, që prodhojnë detyrime të shtuara për neve dhe të pamundsojnë qeverinë për të ndërmarrë veprime atëherë kur duhet vërtet për ndërmarrë, siç është rasti konkret. Kështu që unë e gjykoj që qeveria padyshim që duhet bëjë një rishikim sa më të shpejtë edhe një herë të buxhetit. Ne dim gjithë që jo vetëm s'ka rritje ekonomike 2%, por rënja ka përqen e thellë dhe në kushtet e kësaj rënje duke parë. Zoti Xhepa, kjo ishte një tjetër çështje që duket sikur ka ngritur edhe pikpyetje të mëdha, fakti që kemi një parashikim të jetë pesimist të Fondit Monetar Ndërkombëtar për një recension 5% këtë vit, ndërkohë që qeveria rishikoi buxhetin me akt normativ javën e kaluar, bëri disa rialokime duke ulur me 55 milion euro shpenzimet e qeverisë qendrore, rriti fondin rezervë për çdo emergjencë, por nga ana tjetër nuk ripa në rënje rritjen ekonomike. Si e shihni këtë qendrim? Duket sikur mbetet jo realiste edhe në lidhje me atë që po ndodh në ekonomi. Dhe kjo është ajo shqetësimi dhe perceptimi që kam marrë, domethënë fakti që ne kemi adoptuar qasjen të presim dhe të shohim, duke parë se agravohet gjendja, nxjerrim një paketë kështu me radhë. Qasjet e gjithë vendeve të tjera janë me paketa tërësore, mbështetje të menjëhershme të plot, në mënyrë që të garantojnë funksionimin normal të ekonomisë dhe shoqërisë, pa rrezikuar ekuilibrat ekonomik, politik dhe social në vend. Ndërsa qasja që kemi ndërmarrë ne duke pritur dhe parë dhe duke adoptuar paketa dhe mbështetje që sigurisht është modeste dhe ndoshta kaq janë edhe kapacitet dhe mundësitë e ekonomisë, më bën të mendoj pra që ne nuk jemi shumë vizionar dhe nuk po e ndjekim situatën me përgjegjshmërinë që kërkohet. E njëjta gjë reflektohet edhe në treguesit dhe në vlerësimet e gjithë parametrave makroekonomik për vitin 2020. Nuk ka asnjë dyshim që rritja ekonomike do të jetë negative dhe në këto kushte, kur ne shikojmë që të ardhurat e buxhetit do të jenë në një tkurrje serioze, atëherë ne duhet jemi serioz për të menaxhuar për të rishikuar në mënyrë kryesore një buxhet në mënyrë që të menaxhohet në përputhje me nevojat e situatës aktuale. Pra, le të ngrihen disa detyrime, të cilat jo vetëm kontrata partneritet publik-privat, por edhe detyrimet e tjera apo investimet e tjera të cilat mund të presin dhe një vit, në mënyrë që ato të ardhurat këtij viti të përqendrohen, të fokusohen për të adresuar atë agjendë të rëndë sociale që është krijuar në vend dhe sigurisht për të garantuar dhe vijimsinë e biznesit, sepse në analizë fundit është vijimësia e biznesit ajo që garanton edhe punësimin. Në fakt Zoti Xhepa, për shkak të situatës edhe të punës përditshme, më është dashur që të shoh me njëtësi të gjitha paketat që nga ndërmarr të gjitha vendet, kryesisht jo vetëm ato në rajon, por edhe më gjerë në Bashkimin Evropian apo edhe ato të Shteteve të Bashkuara që konsiderohet paketa me fondin më të lartë dhe ndonjëherë në histori për 2 trilion dollarësh. Dhe ajo që kam parë të paktën në të gjitha shtetet është që paketat kanë qenë në 2 kolona, kanë qenë masa sociale për të mbajtur në këmbë konsumin edhe për ndihmuar familjet që do vazhdojnë të jetojnë, veçanërisht shtresat më nevralgjike, shtresat më të ndjeshme, por dhe nga ana tjetër dhe masat ekonomike, që paralelisht dhe biznesi duke që është motori kryesor në punësim, në gjenerim, në vlerë të shtuar, në ekonomi, në kontributin në buxhetin e shtetit, automatikisht t'i japësh frymarrjen dhe mbështetjen e duhur që deri më këmbja të jetë më normale, më zbutur dhe më pak kosto, le të themi, edhe në ekonomi reale dhe pastaj në ato ekonomi makro. Ndërsa në Shqipëri ndryshe në vendet e tjera ajo që është bërë është kemi parë një paketë sociale, e thënë fillimisht e ndikuar për shkak se nuk kishin para në buxhet dhe u bëri alokimi i buxhetit për gjeneruar ato fond që nevojitej fillimisht. Më pas u siguruan disa kredi, në kuptojnë këtu borxhin që u mor i brendshëm nëpërmjet obligacionit, emitimit të obligacionit me vlerë 100 milion euro, i cili nuk ishte i parashikuar në ankande dhe në borxhin vjetor të Ministrisë së Financave. Me njëherë më pas
pas u sigurua një fond një kredi tjetër nga Fondi Monetar Ndërkombëtar me vlerë 174 milion euro dhe kryeministri prezantoi paketën e dytë, ku sërish ne nuk pam, le të themi, një shtyllë që t'i dedikohet biznesit, por një formë për ta ndihmuar atë realisht. Pam instrumentat e garancisë sobrane, të cilat pak në studion time kanë qenë Doni Kamici është një nga fasonistat që njohin që të gjithë në Shqipëri deklaroi me zë dhe me figurë që nuk po aksesoj dot për shkak se më kërkohet që ti ke një kredi tjetër dhe ti nuk ke mundësi likuiditeti dhe logjikisht lind pyetja pse dikush që ka likuiditet duhet vej në bankë për të kërkuar likuiditet. Do të thënë edhe në sens logjik nuk qëndron, jo më ekonomik. Dhe nga ana tjetër premtohet një paketë të tretë, po ekonomike në ndihmë të biznesit. Pra, duket sikur mungon vizioni ose më qartë, nëse dikush do doj të shkojë më thellë në analizën e tij, mund të thoshte që qeveria kërkon që t'ia hedh, duke ia faturuar biznesit të gjitha kostot dhe duke ruajtur parametrat e saj, deficitin buxhetor dhe borxhin, të cilët edhe pse kanë mësuar një rritje të lehtë sërish mbeten brenda targeteve të kontrollueshme dhe të gjithë kostot le t'i vuajë sipërmarrja. Pakën mund të lexohet dhe kështu, ose unë saktë kam lexuar kështu. Në fakt të gjithë e lexojnë kështu, sepse fakti që, siç e thash edhe një herë, ndiqet politika të presim dhe të shohim se çfarë ndodh dhe pastaj bëjmë diçka. E para, e dyta, fakti që kur ndërmerren politika nuk ka një ekip, me sa duket, nuk ka një ekip nga mbrapa që qëndron mbrapa tyre i cili përpunon dhe detajet në mënyrë që ato të bëhen me një herë të njohura dhe të bëhen operative, që të gjithë ata që janë përfitues të kenë mundësi një dritare, qoftë jo në Facebook, por në dritare zyrtare për atë komunikimit, që ata të njihen me procedurat, modalitetet, që biznesit fatkeqësisht të gjitha të dy linjat e kredive që janë miratuar për biznesin nuk kanë qenë serioze, për të qenë sinqert. Njëra linjë kredie ishte për të marrë kredi për të paguar pagat, domethënë efektivisht shteti meqense nuk merr përsipër të paguajë pagat atyre që janë pa punë, atëherë i thot biznesi shko dhe merr kredi me normë interesi 2.88% që është me normë më të larta se normat e tregut. Është normë tregu është. Është dhe më të larta se normat e tregut, ndërsa kredia është parasysh çulur norma bazë nga Banka e Shqipërisë. Në dijenin time, bizneset domethënë efektivisht e kanë refuzuar në fakt ndoshta në mënyrë masive, me sa kam dëgjuar pak sepse nuk është se kemi informacion, nuk është se kemi transparencë. Pra, ajo që unë gjykoj është që nuk duket se ka një ekip qeveritar, siç kemi një ekip mjekësor që po trajton çështjet e shëndetit, ke një ekip qeveritar që po merret me aspektin e politika ekonomike dhe me krimin e një vizioni që t'i jap një besueshmëri agjendëve të tregut. Padyshim që nevoja për mbështetur në mënyrë energjike, rigjallërimin e sipërmarrjes është esencial, është thelbësor. Duhet që sipërmarrjes t'i garantohet një likuiditet, siç e tha dhe ju, sepse përndryshe nëse ata kanë likuiditet nuk kanë arsye sepse të shkojnë në banka. Pra efektivisht shumë prej tyre mund të kenë bërë shitje, nuk kanë bërë arktime, nuk bëjnë dot shitje të tjera, nuk marrin dot lëndë para. Pra edhe pse ndërmarrjet janë fizibël, janë me produktivitet nga pikpamja ekonomike, për shkak të konjunkturave që janë krijuar, ato janë në gjendje të vështirësisë së likuiditetit. Dhe ky është dhe qëllimi i kredit, të zhbllokojë, nuk themi për pasqin paguese insolvencën, sepse ato që kanë qenë insolvent efektivisht i kanë përfunduar vetë marrëdhëniet me bankat që më përpara. Kështu që qëllimi i paketave ndërhyrjes në çdo vend të botës ky është që t'i garantojë sipërmarrjes një likuiditet me normë pothuajse zero të interesit dhe pastaj pjesën tjetër të rreziqeve tregtare do t'i mbajnë siç i kanë përherë bankat edhe biznesin vetvete që janë gjithashtu ortak, si thua, në këtë lloj sfide që ne kemi për ta nxjerrë ekonominë nga kjo gjendje e sotme. Zoti Xhepa, unë të falenderoj shumë. Falenderoj dhe ty, Arlind. Falenderoj dhe unë zotin Xhepa dhe gjithashtu edhe ty, Auror. Në këto kohë pandemie, ku kriza ekonomike është evidente, bizneset po mundohen të përshtaten situatës, duke gjetur alternativa të ndryshme. I tillë është rasti një biznesi fason që ka kaluar nga veshjet e punës tek prodhimi i maskave për Gjermaninë. Krizat janë mundësi, jo vetëm goditje. E duket se këtë e ka kuptuar mirë Alba Dervishi. Rreth 5 javë më parë, fasoneria e saj prodhonte uniforma pune. Sot prodhon maska dhe furnizon kompani prestigjioze botrore si Mercedes-Benz e kompani të tjera ndërkombëtare. Në një kohë kur kriza e koronavirusit ka goditur thuajse të gjitha bizneset prodhuese e veçanërisht atë të prodhimit të veshjeve dhe këpucëve, përshtatja me kërkesat e kohës, po rezulton formula e suksesit. Ideja ishte në bazë të kërkesës së disa klientëve tan aktual
të cilët më kontaktuan dhe bën kërkesë nëse ne mund të arrimim prodhonim dhe maska mbrojtëse, pasi nuk kemi domethënë të drejtën të bëjmë prodhime farmaceutike. Këto janë kryesisht thjesht mbrojtëse për punojësit e industrive të rënda, të automjeteve dhe gjithë tyre që ne prodhojmë uniforma gjatë gjithë kohës. Erdhi materiali gjithmonë nga Gjermania, materiali i parë, i certifikuar me të gjitha standardet europiane dhe filluam të shpërndajmë dhe në disa fason, pasi ne jemi dhe distributor i veshjeve të punës gjatë gjithë periudhës së aktivitetit. Dhe kështu sot për sot furnizojmë nga 12 deri në 15 fason me kapacitet të plot për prodhimin e maskave për Gjermani. Por ai ishte i lehtë kalimi nga veshjet e punës tek maskat, pasi kërkohet edhe kualifikimi i stafit. Ishte shumë e thjeshtë, themi realisht, pasi ne jemi mësuar të bëjmë modele shumë komplikuara. Kush ka prodhuar rrobat e punës apo klasiket, si këmisharit, xhinsi, kominoshi, paliçeti i punës, ky është një produkt që realisht punonjësit tanë kanë marrë me shumë sportivitet dhe janë përshtatur shumë shpejt. Ndërkohë biznesi fason ka qenë më i përfolur i kohët e fundit, ku nuk kanë munguar kritikat për kushtet e punës në këtë kohë të koronavirusit. Neve që në momentin e parë që hipim në mjetet që ka siguruar firma jonë, madhe temperatura para se t'hipim në mjetet tona, na jepen dorezat një përdorimshë, maskat ne i prodhojmë dhe vetë dhe kemi maska me shumicë, pastaj jemi në distanca, për shembull 3 veta në një makinë siç është vënë ligji, vim në ambientin ton, disinfektojmë duart, kemi në çdo ambient kemi alkool, që disinfektojnë duart dhe distanca nga punëtorja nga punëtore kalon 1 metër, 1 metër i gjysmë, ka marrë raste dhe 2 metra punëtorja nga punëtorja. Jemi të pajisura me doreza, përpara se të hypim në fogon na matet temperatura, edhe kur tim edhe kur ikim, me doreza, me maska në çdo kohë. Në këto momente, pikërisht nga ky biznes fason, eksportohen 50.000 maska në javë drejt Gjermanisë, ndërsa klienti kryesor kërkon 100.000 të tilla në ditë, duke detyruar këtë firmë të zgjerojë nën kontraktorët për të plotësuar kërkesën. Prej datës 10 mars, puna në gjykatat e vendit është pezulluar për shkak të koronavirusit me përjashtim të seancave të ngutshme, siç janë vlerësimet e masave të sigurisë apo afateve të paraburgimit. Mungesa e gjykimeve ka paksuar ndjeshëm të ardhurat për avokatët e rinj apo ata kryesisht, të cilët nuk janë pjesë e skemave ndihmëse të qeverisë. Për të folur rreth kësaj situate, kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Armand Bajramin, me cilin do të zhvilloj një bisedë në këto momente. Mandi, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, si është pritur kjo situatë nga vetë avokatët? Alin, fakt, avokatët janë një zëri në të njëjtin mendim sa i përket kësaj situate, pasi ata vlerësojnë se një kategori e tyre, kryesisht avokatët të cilët njihen si avokatët e shtetit, pra avokatë që paguhen nga gjykata për çështjet të cilat marrin, dhe po ashtu avokatët e rinj profesionalisht, ata që kanë vetëm pak vite që ushtrojnë profesionin e avokatit, sipas kolegëve të tyre, kjo kategori duhet të përfitonte ndihmë financiare nga skemat e qeverisë sa i përket masave të marra për të ndihmuar financiarisht persona të cilët kanë humbur punët e tyre nga COVID-19. Po për një panoramë të plot, ju ftoj të ndjekim materialin vijim. Mos zhvillimi i proceseve gjyqësore ka vënë në vështirësi serioze financiare një pjesë të avokatëve. Ata nuk janë përfshirë në skemat e ndihmës ekonomike për të mbeturit pa punë nga COVID-19, të njohur si paga e luftës, dhe as në bonusin 40.000 lekësh. Është një diskriminim që ju bëhet një pjesë të avokatëve, sepse duhet të ndajmë, do në shumica e avokatëve nuk përfshihen dot në këtë skem, por janë avokatët e rinj, avokatët që punojnë kryesisht, të cilët nuk i plotësojnë kriteret dhe xhiro vjetore e tyre është nën 14 milion. Dhe këta duhet ishin trajtuar një lloj si gjithë të tjerët. Avokatët sugjerojnë rishikim të skemave të ndihmës, së paku për të rinjt në profesion. Sipas tyre, COVID-19 ka ndikuar direkt në uljen e fitimeve, ndërsa detyrimet mbeten të njëjtat. Unë mendoj se avokatët e rinj ndodhen në një vështirësi në lidhje me këtë situatë dhe besoj se duhet vendosur lidhje me avokatë, duhet vendosur një kriter, për mendimin tim të vendoset një kriter në lidhje me xhirot e 3 mujorit para rendës, para se të vinte situata e COVID-19. Detyrimet, sigurimi shoqërore, TVSH-ja, vazhdojnë në det paguhet nga avokatët, por në kushtet kur nuk kemi ushtrim profesioni, avokatët realisht ndihen në vështirësi për
të shlyer detyrimet ndaj shtetit. Po u mbyll gjykata, ku do punoj ky avokat? Dhe për më shumë, avokatët e rinj duhet të ishin përkrahur nga qeveria. Qeveria ta rishikoj dhe një për shtresën e avokatëve, që të japi të paktën një pag lufte. Po të bëjmë një përllogaritje, ne minimumi është qeraja e zyrës, sigurimet shoqërore, plus interneti apo drita dhe ujit. Ne e kemi punën të cunguar. Dhe kjo do të bëj që ata të mos i përgjigjen dot edhe tatimeve të shtetit, edhe pagesave, detyrimeve që kanë për sigurimet shoqërore për të gjitha. Pra do t'i vërë në vështirësi deri në mbylljen e aktivitetit. Në zbatim të vendimeve të Këshillit të Lartë Gjyqësor, puna në gjykata është pezulluar deri në 22 prill. Të gjitha palët ndërgjyqëse janë në pritje të vendimit të radhës për të mësuar ç'do të ndodhë me veprimtarinë e gjyqësorit. Armand, sa të angazhuar janë avokatët gjatë kësaj situate dhe si kërkesa e tyre duket për pagën e luftës, pra duket se ka mbetur vetëm në kuadrin e deklaratave publike? Alind, në fakt, avokatët, angazhimi i tyre është ulur ndjeshëm gjatë gjithë këtyre ditëve për shkak që prej datës së 10 mars me një vendim të Këshillit Lartë Gjyqësor është pezulluar veprimtaria e zakonshme nëpër gjykata dhe prej 10 marsit dhe deri ditën e sotme dhe ashtu siç do të vazhdojë dhe për pak ditë, gjykata operon vetëm me çështjet gjyqësore të ngutshme, të cilat janë seanca për caktimin e masave të sigurimit apo për vlerësimin e afateve të paraburgimit. Dhe kjo ka bërë që edhe avokatët të mos kenë se rrjedhimisht puna e tyre është e lidhur thelpsisht me zhvillimet dhe me mbarvajtjen e punës në gjykat, edhe avokatët të kenë ulje të ndjeshme të ritmit të tyre të punës dhe rrjedhimisht edhe të përfitimeve të tyre financiare. Por në fakt kërkesa e tyre për të bërë pjesë e pagës luftës e skemave ndihmëse financiare nga qeveria nuk ka mbetur vetëm në retorikën e fjalëve, ata janë drejtuar përmes dhomës kombëtare të avokatisë, janë drejtuar edhe ministres së shëndetësisë dhe mjekëqenies sociale Ogerta Manastiriliu për të bërë pjesë e kategorive përfituese, por se çfarë ka ndodhur me fatin e kësaj kërkese, ju ftoj të ndjekim materialin. Kërkesa e avokatëve për të përfituar pagë lufte për shkak të vështirësive që u ka shkaktuar situata COVID-19 ka rënë në vesh të shurdër. I kontaktuar nga A2, kreu i dhomës kombëtare të avokatisë Maksim Haxhia konfirmoi se deri këtë të hënë nuk kishte një përgjigje për kërkesën e dërguar prej tij 3 javë më parë drejt ministres së shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale, Ogerta Manastiriliu. Në shkresën e datës 30 mars 2020, Haxhia kërkonte përfshirjen e avokatëve si kategori përfituese të ndihmës financiare për të vetpunësuarit me të ardhurat deri në 14 milion lekë në vit, që ju ndërprej puna për shkak të COVID-19. E teksa nuk u përfshi në aktin normativ të datës 27 mars, në vendimin e Komitetit Ndërministror të Emergjencave Civile të 15 prillit, profesioni i avokatit u përjashtua shprehimisht nga ndihma financiare. Unë të falenderoj Armand Bajrami për këtë bisedë dhe informacionet që na përcolle, po ne të nderuar shikues do të mbetemi tek e njëjta temë dhe për të biseduar më tej për këtë çështje, kemi në lidhje të drejtë për drejtë kreun e shoqatës së avokatëve penalist zotin Sajmir Vishaj. Mirëmbrëma zoti Vishaj, faleminderit që jeni me ne. Qeveria nuk i ka përfshirë avokatët në asnjë prej skemave mbështetëse financiare. Sa në vështirësi mund të thoni se është aktualisht kjo kategori? Mu mendoj që në momenti që kryetari i dhomës avokatisë shqiptare është drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë, Ministria e Shëndetësisë mundi këtende një përgjigje zyrtare, pasi ky komunitet kërkon një përkrahje dhe një vëmendje të veçantë, pasi në këtë periudhë të COVID-19, duke filluar që nga data 10 mars, avokatia po ndihet në vështirësi, ashtu siç po ndihet në vështirësi gjithë sistemi i drejtësisë. Që në momentin që shumë avokat u mbyllën në karantinë brenda banesave të tyre ose shumë të tjerë dhanë ndihmën e tyre për të minimizuar uljen e paraburgosëve nga institucionet e ekzekutimit e vendimeve penale, ishin pikërisht avokat për cilët ulën numrin dhe u përballën dhe në këtë kohë epidemie. Por kjo kategori avokatëve janë shumë pak
përballë numrit të përgjithshëm të avokatëve, ku kemi avokatë shumë të rinj, kemi avokatë kryesisht, kemi avokatë të cilën e fillojnë muajin me minus, që do të thotë paguajnë qirat, paguajnë sigurime, taksa, tatime, për cilën nga njëra anë janë të detyruar për të respektuar të gjitha si tatim pagues si subjekt, nga ana tjetër Këshilli Lartgjyqësor apo sistemi gjyqësor sot është në kolaps që nuk punon. Avokatia nuk është vetëm dhënia e ndihmës në zyrat e avokatisë. Avokati duhet të jetë të vazhdimisht në pjesëmarrje në gjitha seancat gjyqësore, aq më tepër ku sistemi gjyqësor sot në një vendim të Këshillit Lartgjyqësor ndodhet i paralizuar. Unë nuk e kuptoj pse Këshilli Lartgjyqësor, sidomos në disa çështje që janë me afate, ka vendosur për të pezulluar deri në datën 22, shpresojmë që në datën 23 gjykata të hapet normalisht, mbase mund të ketë një regjim të fortë për palët në proces, por besoj që nëse avokatia nuk përfshihet në skema, atëherë të lejohet të punojë, sepse nga njëra anë nuk e përfshin në skemat e pagës të ashtuar pagë lufte, ose në ana tjetër i mbyll gjykatat, atëherë ky avokat është një person fizik apo juridik, ka një familje, ka detyrime ndaj të tretëve, për të cilën nuk është mirë që trajtohet në këtë lloj mënyrë. Unë jam në dieni që dhe kryetari i dhomës avokatisë së Shqipërisë i është drejtuar në mënyrë zyrtare, por eshtja mua nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen sepse Ministri i Shëndetësisë duhet ta njohë mirë pozicionin e avokatisë dhe kjo stres ka nevojë për mbështetje. Ashtu si avokatët i kanë dhënë ndihmë juridike çdo ministri, kryeministri, presidenti, nuk meriton në këtë lloj situate të jemi jashtë vëmendje, sepse nesër do t'i kërkoj çdo kush, pavarësisht se sot mund të jesh në pushtet, pavarësisht se sot mund të jesh drejtues, por nesër te avokati do përplasen të gjithë. Dhe nuk është mirë që në këtë lloj periudhe të rinë të eshten dhe të merren me një kategori qoftë gomisteri përpara një avokatie. Nuk është normale. Nuk është normale një stres e tillë që është avokatia. Kemi avokatë shumë të mirë, kemi avokatë që kanë mbaruar dhe jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, mezi kanë ardhur në sistemin e drejtësisë, tani i lëm pa punë. I lëm pa punë dhe pa trajtues. Ne e dimë vështirësi që ndodh, nuk kemi shteta që pasur. Ne e dimë që kolegët tanë në Itali marrin 800 euro, dimë kolegët tanë në Gjermani marrin 1200, 1500 euro. Edhe ata në të tilla kushte janë. Po ne nuk po pretendojmë që të jemi baraz me kolegët tanë. Ne pretendojmë që të paktën të kemi minimumin etik për atë stres avokatës, të cilën me të drejtë kërkojnë një dëshpërblim për këtë periudhën e karantinës, sepse nuk ka avokat të cilët të vetë kënaqen me 180 apo 200 euro, sepse aq nuk bën qiraje zyrës, nuk bën aksesorë dhe gjithë ato taksat që ne kemi për të paguar. Mendoj që duhet që shteti këtë stres ose këtë komunitet duhet ta përkrajë. Zoti Vishaj, në mas ka një perceptim se avokatët në përgjithësi paguajnë relativisht mirë, pra me shuma të larta. Sa do ndikonte pra përfshirja e tyre në skemën nëpërmjet pagës luftës në gjithë këtë situatë? Sa ndihmuese do të ishte ajo? Unë nuk mendoj që komuniteti i avokatëve i ka të gjithë këto shuma, sepse ne nuk do të pretendonim për pagë lufte. Këtu flitet për avokatë të rinj, avokatë kryesisht, avokatë të cilët janë të lidhur me çështjet civile, të cilët gjykatat civile apo administrative nuk punon. Imagjinoni pasandaj gjykate lartë, gjykate kushtetuese që këtu s'bëhet fjalë. Këtu bëhet fjalë për avokatët të cilët përballen çdo ditë me të gjitha çështjet civile, administrative, tregtare dhe çështje penale. Më së fundit ka disa shenja nga trupe gjykues të veçantë për shkak të afateve të paraburgimit që po punojnë. Po edhe kjo punë në këto momente ku avokatia merr pjesë është shumë e cunguar, është me një numër shumë të kufizuar. Nëse po flasim për një numër të kufizuar, po flasim për avokatin si subjekt i domosdoshëm i çdo lloj procedimi. Pa avokati nuk ka drejtësi. Jemi në një moment delikat ku avokatia po lihet jashtë çdo lloj vëmendje dhe nuk e meriton avokatia që të jetë jashtë vëmendjes qoftë të kryeministrit apo të ministrit apo kushdo qoftë. Avokatia ka rolin e saj mbas vitit 91 mezi e rikthyem. E rikthyem për shtetin e së drejtës, nuk e rikthyem që avokatin ta konsiderojmë të braktisur. Bollu mbyllën ato kufit për avokatin në vitin 1960 deri në vitin 1991. Mezi u kthye avokatia dhe jo tani të rim indiferent. Nuk ka indiferencë ndaj avokatisë sepse është një shtesë shumë sensibil. Jemi ne ata të cilët japin ndihmën dhe në kuvendin e Shqipërisë, jemi ne ata për cilët japin mendim për çdo lloj projekt ligji, jemi ne ata të cilët meritojmë një farë vëmendje, po jo të na braktisësh. Nuk mund të braktisësh avokatin sot se ke
ke braktisur shtetin e së drejtës. Nuk ka, sepse gjyqtarët dhe prokurori sot paguhen, shkojnë në punë, nuk shkojnë në punë, edhe ata anëtarët e Këshillit Lartgjyqësor. Në fakt, për të kuptuar më drejt, zoti Vishaj, cilat janë detyrimet financiare, duke qenë se filluat ta përmendni disi që të kuptojnë dhe shikuesit, cilat janë detyrimet financiare mujore, rutina pra një avokati? Një avokat e fillon vitin ose ditën e parë të muajit e fillon me minus 50.000 lekë të reja, deri në 100.000 lekë të reja, sepse janë shpesa duke filluar nga qirat, nga drita, nga uji, nga taksa, tatime, sigurime shoqërore. Pra, tatimi për një avokat minimalisht të rinj është nga 55.000 lekë të vjetra deri në 1 milion lekë të vjetra, është minimumi. Është minimumi për cilët avokati e nis ditën e parë të muajit pasardhës. Prandaj jemi në një moment që ne duhet të flasim drejt për drejt. Nuk e meriton ky subjekt, siç është avokatia, këtë lloj refuzimi ose mos përkraja as të denjohet i kthehet një përgjigje dhomës avokatisë Shqipërisë. Ne kemi një dhomë avokatie Shqipërisë, kemi një kryetar shumë të nderuar, kemi një profesor të nderuar, i cili i ka bërë gjithë shkresat Ministrisë së Shëndetësisë, sepse në këtë kohë mund të flasim dhe online, por që Ministri i Shëndetësisë ndjej keqardhi që nuk e ka lënë heshtje gjithë problemin e avokatisë. Nuk e meriton avokatia në këtë lloj momente. Çfarë sugjerimesh keni dhënë konkretisht? Nëse mund t'i përcjellim sërish për shikuesit, si mund t'ju asistohet gjithë komunitetit? E para një në shpresojmë që datën 23 të nisë puna normalisht në gjithë gjykatat shqiptare. Pavarësisht se nuk do të jemi përpara një procesi të rregull ligjor, sepse do ketë dhe masa të jashtëzakonshme në lidhje me pjesëmarrja ose me publicitetin e seancave, por këto 40 ditë ose këtë një muaj sa do jetë gjendja fatkeqësisë natyrore, pse është jashtëligjshme, sepse ne kemi dhe rezervat tona, por që duhet të trajtohesh ashtu si është trajtuar gjithë biznesi i vogël, për aq kohë sa jemi profesion dhe shërbim, të gjithë avokatët duhet të trajtoheshin me paga lufte, ata që kanë bërë kërkesë. Ata të tjerët nuk mund, ata që kanë studio ligjore ose kanë xhiron mbi 14 milion lekë të reja, nuk mund të trajtohen. Ndërkohë, gjykata e posaçme po aplikon gjyqjet nëpërmjet videokonferencës. Sa efektive e vlerësoni këtë metodë? Nuk e kam dëgjuar që të zhvilloj gjykata, e para njerë nuk është procedurale, dhe e dyta deri më sot nuk kemi zhvilluar asnjë seancë. Nuk mund të zhvillohet një gjyq me palët në distancë? Çdo gjë do ndodhë, nuk jemi në një kohë normale, jemi në një kohë të jashtëzakonshme të një fatkeqësie natyrore. Çdo gjë do të ndodhi, urojmë që të dalim të gjithë shëndoshë mirë, urojmë që gjyqtarët dhe prokurorët sot e provojnë arrestin e shtëpisë dhe të jenë më të kujdesshëm në dhënien e tyre, sepse ne gëzonim kur merrshim një arrest shtëpie për një të pandehur e për një person hetim në masat e sigurimit ose luftonin për zvendësimin e masave, po sot gjyqtarët dhe prokurorët e kuptojnë se do të thotë një arrest shtëpi, do të thotë që të vetë kufizosh lirit për mos të kontaktuar me asnjë person jashtë. Mendoj që masat duhen marrë sepse pavarësisht se neve pjesëmarrja e publikut në seancë i motivon gjyqtarët, i motivon prokurorët, i motivon avokatët, por që për një seancë gjyqësore të vinë edhe gjithë farefisi 20, 30, 40, imagjinoni në sallat të cilat ne jemi të papregatitur me një kapacitet 15 deri në 40 veta të mbushën edhe jashtë kusheve higjiene. Nuk e kemi akoma atë luks, sidomos në këtë kohë epidemie. Mendoj që gjykata duhet të rinisi punën, duhet të nisi në kushtet e një kontrolli higienik, sanitar, dhe në moment pasandaj të marrim palët ndërgjyqëse të marrim pjesë normalisht. Për të pandehuri mund të respektohet dhe videokonferenca me Skype nga institucioni ekzekutiv me vendime penale. Pjesëmarrja e publikut mund të jetë një familjar ose 2 familjar të cilët mund të jenë me masa mbrojtëse, por mendoj që duhet filluar normaliteti. Duhet filluar normaliteti sepse numri dosjeve ka vajtur jashtëzakonisht shumë. Zoti Vishaj, janë kur po kufizohet liria e personit, sidomos ata që prezumohen të papashëm dhe janë ende në pagjykim. Kemi 40 ditë që nuk po arrim dot të gjykojmë, të pyesim ndonjë dëshmitar, për shkak se edhe dëshmitarët e kanë pamundur të vinë nga rrethet ku ata banojnë. E kanë shumë, ose edhe një dëshmitar nga Tirana duhet të marrë lejen për të ardhur në gjykatë, etj, çka për mendimin tim që një leje
një leje është fletpirje që të bën gjykata. Mjafton të kesh një fletpirje për dëshmitarë për të paraqitur në seancë, nuk ka nevojë për duhet shërbej si leje për të lëvizur lirshëm. Sa për avokatët një gjë neve paktën duhet ta themi për të gjithë botërisht, sepse është një profesion që nuk kemi kufizuar. Nuk kemi kufizuar përveç ata që kanë dëshiruar për të vetë garantituar, por që neve nuk jemi kufizuar asnjëherë sa herë kemi pasur seanca ose përfaqësime në gjykime apo punë zyre, nuk kemi kufizuar në këtë moment. Aq ka pasur punë, ata që kanë pasur pasundaj që kanë qenë në kushte të izolimi shtëpiak, është tjetër problem dhe për këtë lloj stresi ne ngrëm zërin. Ngrëm zërin që duhet një respekt nga ana e qeverisë. Zoti Visha, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe minutat që na kushtuat. Faleminderit juve. Siç e shihni pas shpinës sime, kolegët në regji na mundsojnë hartës së cilës ne jemi referuar të paktën për shifrat ndërkombëtare të sjell nga Universiteti Amerikan Shtetet e Bashkuara të Amerikës John Hopkins, i cili bën përditësimin në kohë reale të shifrave zyrtare dhe të situatës së çdo shteti të prekur nga COVID-19 dhe nga pandemia, pra praktikisht. Siç bëm të ditur dhe më herët apo nëpërmjet materialeve tona informative, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në klasifikimin e vendeve më të prekura dhe më të ndikuara mbajnë kreun pra të kësaj renditje, të këtij klasifikimi. Do të shohim në detaje atë se çfarë sjell pasqyra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet kësaj grafike, por në rang global të prekurit nga koronavirus, pra zyrtarisht me COVID-19, kemi mbi 2.400.000 persona, pra jemi në shifrën e 2.422.528 të prekurve në të gjithë botën si pasojë e COVID-19 dhe në total janë ndarë nga jeta, pra janë shkaktuar vdekjet e 168.500 personave. Kjo është situata në rang global. Mendimën e kolegëve në regji do të mundsonim dhe për të parë dhe për të kuptuar se si po shkon moment pas momenti, orë pas ore, situata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që siç thash janë më të ndikuara dhe me numrin e të infektuarve më të lartë nga të gjithë shtetet e prekura në të gjithë botën. Shohim shifrën totale, jemi në mbi 766.000 të prekur apo të infektuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nëpërmjet grafikës hartës në mes të saj kuptojmë se pjesa qendrore apo lindore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qyteteve dhe shteteve në këtë pjesë të Amerikës janë më të prekura dhe më të ndikuara, na e mundson dhe ngjyra e kuqe këtë gjë për ta kuptuar dhe më qartë. Në momentin që flasim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë raportuar mbi 40.000 vdekje si pasojë e pandemisë dhe COVID-19-s, jemi në 20.931 persona që janë ndarë nga jeta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nga ana tjetër raportohen edhe 71.000 mbi 71.000 persona të rekuperuar, pra që janë raportuar si zyrtarisht tashmë të shëruar. Një dhënë tjetër interesante është ajo se mbi të cilën është ngjallur dhe debat në kontinente apo shtetet ndryshme të botës, është numri i testimeve. Shohim numrin e testimeve totale të kryera në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Deri në momentin që flasim është 3.893.000, diçka më shumë se kjo shifër, pra në të gjithë këtë periudhë që kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë prekur nga koronavirusi. Ndërkohë, të hospitalizuar, një tjetër shifër interesante që vjen nga Universiteti John Hopkins, persona të shtruar në spital në të gjithë situatën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë 115.493. Këto janë shifrat në total dhe çfarë na vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet kësaj grafike dhe po e quajmë analize nga Universiteti John Hopkins po në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të flasim dhe do të shohim se çfarë ndodh në shtetet e tjera. Spanja është e dyta që renditet në atë që ne cilësojmë si klasifikim i shteteve më të ndikuara dhe më të prekura nga
koronavirusi. Deri disa ditë apo javë më herët, Spanja renditej si më pak e prekur se sa Italia, e cila u shndrua në vatrën kryesore të koronavirusit COVID-19 në Europë, pa çka se rasti i parë u regjistrua në Gjermani. Ndodhi një skenar totalisht ndryshe nga ai të cilit paramendonin shumë prej nesh. Spanja aktualisht, siç thash, është shteti i dytë më i prekur me numrin e të infektuarve në rang global, ka mbi 200.000 të tillë dhe 1/10 e këtyre personave përafërsisht janë ndarë nga jeta. Është 20.852 shifra e personave që kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19, ndërsa deri tani janë mbi 80.000 personat e shëruar në të gjithë qytetet spanjolle. Italia ka marrë vëmendje goxha të madhe pas Kinës për shkak se ritmet e rritjes së përhapjes së koronavirusit në qytetet italiane, sidomos në rajonin e Lombardisë, ishin të frikshme, po i quajmë kështu, ishin shumë të larta. Italia ka shifra shumë domethënëse për shkak se ndodhet dhe pranë nesh dhe ishte në një situatë mjaft të vështirë, sidomos deri në 2 javë më parë, pasi prej ditësh ka njohur shifra të kënaqshme në raport me 10 ditëshin e fundit. Shohim ndërkohë se çfarë na servir John Hopkins për Italinë. Jemi tek 181.228 të infektuar pra në Itali në momentin që flasim. Dhe për momentin numri i jetëve të humbura është në 24.114. Fatkeqësisht themi për momentin sepse ditë pas dite shifrat përditësohen, në Itali konkretisht përditësohen nga mbrojtja civile atje, ndërsa deri tani janë 48.877 personat e rekuperuar që cilësohen si të shëruar nga COVID-19. Franca është vendi 4 që mban këtë renditje globale të pasojave nga COVID-19, nga pandemia, pra prekshmërisë nga koronavirusi. Në momentin që flasim, Franca është në shifrën e 154.000 personave, mbi 154.000 persona të infektuar me COVID-19 zyrtarisht, ndërsa raportohen mbi 20.000 jetë të humbura si pasojë e të gjithë situatës. 38.019 ndërkohë është numri i personave që cilësohen tashmë zyrtarisht të shëruar. Franca ishte në vendin e 4 në këtë raport global të prekshmërisë nga koronavirusi, ndërsa Gjermania ndodhet në vendin e 5, gjithnjë sipas shifrave zyrtare të publikuara dhe të raportuara nga autoritetet apo institucionet shtetërore dhe mjekësore në secilin vend, me cilin ne po njihemi nëpërmjet shifrave. Gjermania numëron deri në këto momente 146.398 persona të infektuar deri momentet që flasim, pra dhe sipas përditësimeve të fundit, por ajo çka të bën përshtypje në Gjermani është numri i jetëve të humbura. Kjo është ajo se çfarë karakterizon Gjermaninë në të gjithë këtë situatë, është sepse të gjithë ekspertët dhe të gjithë analistët po e cilësojnë sikur i ka bërë ballë mirë situatës për shkak të jetëve të pakta të humbura në raport me atë se çfarë ka ndodhur në vendet e tjera. Këto ishin nëpërmjet hartës John Hopkins 5 vendet më të prekura dhe më të ndikuara nga pandemia globale si pasojë e COVID-19-s. Do t'i rikthehemi mbase pak minuta më vonë hartës nga Universiteti John Hopkins në Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë do të kthehemi në rajon, në Ballkan, ku janë shtuar rastet me COVID-19 në Kosovë. 51 raste të reja janë raportuar mbrëmjen e së dielës, sipas të cilave numri total i personave të prekur shkon në 561 viktimat janë 12, ndërsa 102 vetë kanë fituar betejën me koronavirusin. Në Kosovë vazhdojnë të jenë fuqi masat kufizuese për përhapjen e pandemisë, mbi bazë të cilat qytetarët mund të dalin për të kryer blerje vetëm për 90 minuta në ditë. Orari i daljes është organizuar në 7 grupe. Ndërkaq, në Maqedoninë e Veriut, 2 viktima u shënuan gjatë 24 orëve të fundit, të 2 ishin meshkujt moshës 66 dhe 83 vjeçare. Ministria e Shëndetësisë atje njoftoi edhe 37 raste të reja, të cilat e çojnë në 1207 persona të infektuar totalin e situatës në këtë vend. Ndërkohë, Greqia duket se vazhdon të ketë nën kontroll situatën me një bilanc që lëviz
me ritme gjithnjë e më të ngadalta të prekurit atje janë mbi 2200, ndërsa viktimat sipas raportimeve zyrtare janë 113. Serbia numëron mbi 6300 personat infektuar dhe 122 të vdekur nga COVID-19. Ditët e fundit në Kosovë ka një rritje të ndjeshme të prekurve nga koronavirusi, 12 janë viktimat, ndërsa të prekurit deri më tani janë 510. Por për të pasur një panoramë më të qartë situatës atje, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë drejtoreshën e klinikës infektive në Kosovë, zonjën Lindita Berisha. Mirëmbrëma, zonja Berisha, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit edhe juve. U duk sikur Kosova kishte arritur ta menaxhonte mirë emergjencën shëndetësore, por ditët e fundit ka një rritje të dukshme dhe të ndjeshme të prekurve. 51 raste të reja, përse kjo situatë? Siç jeni të njoftuar, dje në Kosovë ka qenë 51 raste të reja. Sipas raporteve të Institutit Kombëtar janë raste të kontaktit, kështu që numri i rasteve është rrit në 561. Sa i përket klinikës infektive, ne për momentin deri në orët e pasdites janë 53 raste duke u mjekuar në klinikën infektive. Zakonisht numri i rasteve të cilat kanë nevojë për spitalizim sillet aty pari 50 deri në 60. Mirë po, ditëve të fundit kemi vrejtur edhe kemi pasur një numër të rasteve të cilët kanë pas një ecuri më të rëndë të sëmundjes, shpesh me probleme frymëre të cilët është dashur të bëhet spitalizime dhe njëherë asistenca me oksigjenoterapi. Për momentin sot i kemi rreth 11 raste të cilat kanë nevojë për oksigjen dhe janë duke u menaxhuar në repartet e izolimit, ndërsa në mjekimin intensiv të klinikës infektive i kemi 2 raste të cilët janë në gjendje kritike dhe janë në ventilim mekanik. Zonja Berisha, çfarë mund të themi për të prekurit? Bëhet fjalë për disa vatra, si ka ndodhur përhapja? Sa i përket të prekurve, janë të prekur të cilat pothuajse përfshin pjesa më e madhe e regionit të Kosovës. Kështu që në të gjitha ato raste kur është identifikuar një rast i ri me COVID-19, në këto raste bëhet hulumtimi edhe i rasteve të kontaktit dhe pas marrjes së testeve, pastaj nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, ku bën hulumtime të vazhdueshme epidemiologjike të këtyre rasteve. Testimet në çfarë strategjie po vijojnë në Kosovë, zonja Berisha, është e njëjta që në nisje të kësaj situate? Këto testime tek ne janë të thirrur Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë, kështu që të gjitha të dhënat rreth testimeve dhe të kësaj natyre janë në domenën e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në Kosovë. Pra, u ofrohet testima atyre të cilët paraqesin disa shenja të rënda, le të themi koll apo temperaturë të lartë, si veprohet? A mund ta dim? Në kuadër të klinikës infektive, të gjitha rastet të cilat kanë manifestime klinike, domethënë kanë ethe, kanë temperaturë, kanë koll apo edhe probleme me frymëmarrje, ne të gjitha ato raste i spitalizojmë dhe normal që mirët edhe strishe dhe në këto raste brenda ditës bëhet testimi në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës. Po personel mjekësor deri në momentin që flasim, sa raportohen si të infektuar, zonja Berisha? Në kuadër të klinikës infektive, ne i kemi 5 personel mjekësor, të cilët kanë qenë të infektuar me COVID-19, prej tyre 4 janë të shëruar dhe janë lëshuar në shtëpi, ndërsa vetëm një rast edhe ajo është në gjendje të mirë klinike dhe në testin e parë ka rezultuar negativ dhe është në drejtim të shërimit. Për fat të mirë, në kuadër të klinikës infektive tek ne deri në këtë moment nuk kemi personel tjetër i cili është i dyshim për infekcion me COVID-19. Duket si një shifër e ulët, paktën në dukje, po kjo do të thotë që mjekët në Kosovë dhe të gjithë ata që po i bëjnë ballë kësaj situate janë të mbrojtur apo jo? Si është situata me mjetet mbrojtëse të mjekëve? Ne në Kosovë disa herë që nga pas luta jemi ballafaqur posaçërisht në klinika infektive me epidemi të ndryshme,
dhe paka shumë e kem një përvojë paraprake, edhe pse kjo është një infekcion i ri, sikur për gjithë botën, ashtu edhe për ne, mirë po shihet që personeli i klinikës infektive deri në këtë moment ka qenë mjaft i përgatitur sa i përket përdorimit të masave mbrojtëse personale dhe falë angazhimit drejtorisë Shërbimit Spitalor Klinik Universitar të Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë, ne vazhdimisht kemi pas në sasi të mjaftueshme masa mbrojtëse personale dhe besoj që edhe në ditët në vijim, varësisht për kërkesat tona, do të kemi në vazhdimsi. Ndërkohë, dua të pyes pak edhe për një çështje të fundit, atë të testeve të duruara nga Serbia, çka ka sjellë edhe një përplasje politike që për hir të vërtetës nuk kanë qenë të pakta kohët e fundit në Kosovë. Çfarë është dhuruar konkretisht? Unë ju thash edhe më herët që ne në klinikën infektive flasim vetëm për çështjen e gjendjes klinike të pacientëve dhe manifestimet klinike dhe ecurin klinike të pacientëve. Sa i përket pyetjeve lidhur me testimet dhe hulumtimet epidemiologjike, ne janë në domenën e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Masat shtrënguese për të luftuar përhapjen e virusit, zonja Berisha, si po duken deri në këto momente, apo respektohen nga qytetarët, kanë dhënë ato efektet e pritshme? Deri më tani, në një përqindje jashtëzakonisht të madhe, besoj që qytetarët e Kosovës janë duke i respektuar masat mbrojtëse. Kjo është një ndihmë shumë e madhe edhe për ne, sa i përket personelit shëndetësor. Nuk shihen lëvizje nëpër rrugë dhe besoj që do të vazhdojnë qytetarët të na ndihmojnë në këtë mënyrë duke qëndruar në shtëpi pa panik. Është bërë një adresim, në mos gabojmë, për një dalje të lejuar tek 90 minuta në 7 grupet ndryshme. Cilat janë këto 7 grupe, zonja Berisha? Mund të na i thoni? Këto 7 grupe janë grupe të cilat janë përcaktuar sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe janë grupe të cilat Mirë, duket se po hasim në vështirësi komunikimi për të lidhur nëpërmjet internetit, janë të kuptueshme në këtë situatë dhe në transmetimet maratona apo drejt për drejta. Mirë, shpresoj ta kem sërish zonjën Berisha për të vijuar komunikimin dhe për të kuptuar më mirë situatën në Kosovë, ku siç raportohet deri në momentet e fundit janë 561 persona në total. E kam, më thonë kolegët në regji, sërish zonjën Berisha në komunikim të drejt për drejt. Ju përshëndes dhe njëherë, zonja Lindita, në fakt ju po thoshit që janë të ndarë në 7 kategori ato qytetarë. Po, në bazë të numrit të parafundit të letë njoftimit, dhe aqsa po e shoh edhe unë si qytetar vetë e Kosovës që janë duke i respektuar këto masa që janë ndërmarrë nga Ministria në bashkëpunim me institucionet tjera. Në Tiranë thonë se në fillim të përhapjes së virusit, pra shpërthimit të virusit, jo vetëm tek ne, apo në shumë shtetet botës, kishin një farë projekcioni. Për shembull, në këtë periudhë që flasim, qeveria tek ne priste diku tek mbi 3.000 të infektuar. Ka patur shifra të tilla apo parashikime të tilla në Kosovë dhe si janë ato në raport me realitetin? Në kodit të planit të gatishmërisë që ka qenë në fillim të epidemisë, faktikisht në fillim të pandemisë e cila është shfaqur edhe në vende tjera në botës, ka patur parashikime dhe megjithëse duke pasur parasysh edhe ecurinë e rasteve, thjesht nuk mund të japim ndonjë parashikim kështu konkret në këtë drejtim. Mirë po është bërë parashikimi që diku në javën e 2 të prillit ose në këtë kohë të pritet një rritje e numrit të rasteve. Mirë po edhe kjo mvaret varësisht nga asaj se sa qytetarët do të respektojnë masat mbrojtëse të cilat miren nga institucionet qeveritare. Për momentin, gjatë këtyre ditëve të fundit, është një numër më i shtuar i rasteve, gjë që është vërejtur edhe në kuadër të klinikës në bazë të numrit të rasteve të spitalizuara, por besoj me masat e ndërmarra tani më do të arrihet që ky numër të mos ketë, shpresojmë të mos ketë rritje më të madhe të numrit të rasteve. Zonja Berisha, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe këtë komunikim, por gjithashtu edhe për informacionet që përcollet për situatën në Kosovë tek shikuesit tanë. Faleminderit edhe juve.
Italia she dritë ditë pas dite në betejën me pandemin. Për herë të parë, numri i pacientëve pozitiv me COVID-19 pësoi rënje të ndjeshme që për shpërthimin e virusit. Në 24 orët e fundit, në Itali raportohen 454 viktima, ndërsa ka një ulje edhe të numrit të prekurve. Shifrat e konfirmojnë ditë pas dite. Italia po e fiton gradualisht betejën me COVID-19. 454 viktima u shënuan në 24 orët e fundit, më pak se një ditë më herët, ndërsa të infektuarit e rinj janë mbi 2200. Për herë të parë që prej shpërthimit të emergjencës, numri i pacientëve që aktualisht rezultojnë pozitiv ndaj koronavirusit është në rënje, krahasuar me një ditë më parë. 2 muaj pas shpërthimit të pandemisë që deri më tani ka marrë mbi 24.000 jetë njerëzish, mes të cilëve edhe 137 mjek, italianët pyesin se kur do të mbyllin këtë kapitull të errët të historisë. Sipas një studimi të Observatorit Kombëtar për Shëndetësinë, fundi i emergjencës mund të vijë në kohë të ndryshme në rajone. Në Lombardinë e prekur më rënd, mungesa e rasteve të reja mund të verifikohet jo më herët se sa fundi i qershorit. Në Emilia-Romagna dhe Toskana, mendohet se zërimi i infeksioneve mund të ndodhë në fillim të muajit maj, ndërsa në rajonet e tjera që në javën e 3 të prillit. Me sinjalet pozitive që po lexohen qartë në shifrat e përditësuara, vëmendja është tek faza e dytë e rihapjes që mendohet të rinisë në 4 maj. Për rajonet që duan të rinisin aktivitetet, duhet të garantojnë se kanë në dispozicion spitale COVID dhe zona ku mbajnë të izoluar personat që rezultojnë pozitiv. Ky është kushti që vendos qeveria për zhbllokimin e sektorëve të automobilëve, ndërtimit dhe modës. Sa i përket bareve dhe restoranteve, drita jeshile duket ende e largët. Mirë, mbetemi tek Italia dhe do të përpiqemi të sillim informacione të tjera në lidhje me këtë shtet dhe kryesisht rajonin e Lombardisë, e cila është më e prekura dhe më e rënduara nga pandemia dhe prahapja e koronavirusit. Kemi një tjetër komunikim të drejtë për drejtë në këto çaste me kirurgun nga Milano, zotin Albert Troci. Doktor Troci, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Italia duket se po shkon drejt një stabilizimi duke parë shifrat që po raportohen ditë pas dite. Sa mund ta themi këtë apo vëmendja duhet jetë në maksimum edhe në vijim? Është e vërtet, ne po arrim të shikojmë atë dritën e famshme në fund të tunelit, duke ditur që Italia ishte në fillim një nga shtetet më të prekura në Europë, sidomos Lombardia që ka pasur goditje më të rëndë, duke pasur parasysh se 12.000 vdekur janë vetëm në zonën e Lombardisë. Kjo ishte një goditje e rëndë. Ne tani po shikojmë që numrat e rinj këto ditë, ato faktorët pozitiv po rritën dita ditës. Kjo na jep shpresë, po kjo nuk do të thotë që ne ta ulim atë ndjenjen si thua, dalin lirshëm pa frikë. Në kuptimin që duhet mbajmë akoma ato masat që janë dhënë dhe duhet dalim me strategji. Me strategji që po mundohet që të bëhet në mënyrë të përbashkët, siç e dini, Italia është ndarë në krahina, disa krahina kanë më pak raste, në disa krahina apo sot nuk ka pas asnjë rast të ri. Kjo është diçka pozitive, po tani është edhe izolimi është i papërballueshëm për një kohë kaq gjatë, duhet të mendojmë një strategji të duhur për dalur nga ky blok, nga ky bllokim, sepse kemi ngelur sistemin në limbo, kuptimin si ai limbo i Dante Alighieri, kuptimin që jemi pezulluar. Nuk kemi takuar Beatrishën, kemi takuar fatkeqësisht koronavirusin që na ka ndryshuar kompletësisht jetën si brenda dhe jashtë spitalit. Ka shumë mënyra dhe strategji që po studiohen. Një ndër këta është edhe hapja në 4 maj, apo jo, sa realiste është kjo datë? Çfarë risku paraqet ndërkohë, duke qenë se Lombardia mbetet ende një vatër e nxehtë? E vërtet, Italia mbetet një vatër e nxehtë, po besoj se me datë 4 disa aktivitete do të fillojnë të hapen, pastaj jemi gati në përgatitjen e kampionamentit, që quhet të një numër shumë të madh pacientësh me këto testet e shpejta. Pavarësisht do të them që këto teste e shpejta janë të shpejta, kuptimi që të japin një ide edhe në pacientë që nuk janë asimptomatik, ose kanë hasur koronavirusin. E vështira këtyre testeve është se nuk janë teste shumë të validuara, edhe nga OBSH-ja apo edhe nga vetë, sepse shpejtësia le të themi, në prodhimin e testeve le pak mbas cilësinë e testeve.
Kjo do ta shikojmë në kampionin e parë që mendohet bëhet rreth 150.000 personave dhe në bazë të dhënave që do kemi nga këto testet që po përdoren në shumë vende të botës si mënyrë strategji për dalë nga kriza. Kjo do të na jap ditë pas ditës një ide. Duke pasur parasysh që do të ketë një nënvëzhgim të veçantë 2 javët e para të hapjes, sepse nëse do ketë një rritje të numrit të kurbës, prap do krijohen ato mini zonat e kuqe të vogla, në kuptimin që do të mbyllen tërësisht në mënyrë që të arrijmë si thua, ta ndalim ripërhapjen e virusit. Po duhet gjejmë një strategji. Një gjë doja të thoja, SARS-CoV-2 ne ka shumë të rinë, po presim vaksinën që është ajo gjëja kryesore që do të na ndihmonte tërë botën. Një faktor pozitiv po të mendojmë si kushëri i vet SARS-CoV 2002-shit, unë kujtoj që doli rreth nga nëntori 2002-shit dhe u zhduk vet nga qershori 2003-shit. Po të ishte kështu do të ishte një mrekulli, po ky virus është shumë inteligjent, shumë i aftë, ka një kapacitet ngjitje të mërësisht lartë dhe si ne po lundrojmë në një det që s'është lundruar më përpara dhe si janë këto detet e pa lundruara, po mësojmë gjëra të reja dita ditës. Në lidhje me këtë krahasim mjaft interesant që sollët në rastin e 2002-2003 dhe këtij aktuali, doktor, a ka le të themi përqindje ose skenare të cilat mendohet se mund të ndodhin vërtet? Le të themi largimi i vet virusit, shuarja e tij. Ajo do ishte diçka pozitive. Shumë studiues, epidemiolog, infektivolog, edhe OBSH-ja vet paralajmëron për një valë të dytë. Nuk është se kemi sferën, po mbas projekcioneve dhe mbas mënyrës se si sillet ky virus, që është pak më subdolo, është pak më arrin edhe të shkojnë në shoqërinë në mënyrë gjerprore në tokë, tim që siç ndodhi në fillim, ka kapacitet shumë të lartë të transmetimit, ne po e njohim dita ditës. Ajo që kemi mësuar deri tani është se si ta trajtojmë në mënyrën e dur, siç e dini tani në Lombardi, në Milano, po mbyllen disa reparte në terapi intensive, siç ndodhi sot në Niguarda, u mbyll një nga ato 6 të rinj që ishin hapur. Në Bergamo nuk ka pas asnjë pacient të ri që është prezantuar në prontuzukorse, më thonë në emergjencë sot, kjo është diçka pozitive. Tani shikojmë se si do vazhdoj kurba, sepse numri i fundit që pritet, që nuk po zbret ashtu siç presim ne, është numri të vdekurve. Por edhe këtu duhet kemi parasysh se vdekjet janë pasqyrimi diçkaje që ka ndodhur rreth 2 javë përpara, sepse kjo është një smundje e gjatë. Mesatarisht pacientët që luftojnë me këtë smundje, sidomos ato që zhvillojnë atë smundjen më kritike, smundja zgjat deri në 3 javë, kështu që kjo është pasqyrim akoma e atyre rasteve që shpresojmë që kemi pasur më përpara. Doktor Troci, nëse ndodh një hapje edhe më e madhe, pra duke parë përtej muajit maj, në qershor le të themi, nëse ka një hapje edhe më të gjerë në Itali, ku do të adresohen masat apo direktivat më të forta tek turizmi, çfarë këshillash po jepen? Atëre, këtu ka pak, si të thuash, politika qendrore me ato krajinore lokale është pak në konflikt. Në konflikt, si të themi, sepse si të thuash, krajinat që kanë pak raste ose kanë fare pak raste, kanë frikë që të pranojnë krajinat si është Lombardia, që ka raste më shumë, sepse mendojnë se kjo do të çonte një rritje të rasteve në krajinat e tyre. Ka disa guvernatorë që kanë kërcënuar që nuk do t'i lejojnë futjen e këtyre personave që vinë nga këto krajina. Kjo duhet që politika të arrit në një tavolinë, të bindë, të bëjë një strategji e përbashkët për gjithë Italinë, sepse që dim edhe në Itali ka kurbash e ndryshme në vende të ndryshme, nuk është e sinkronizuar edhe brenda Italisë, por ne kemi edhe kurba që nuk janë sinkronizuar edhe jashtë. Rajonet ndryshme kanë patur ecërit ndryshme. E pashur ecërit ndryshme, le të themi. Shpresoj që në bazë të asaj që del nga tavolina teknike, politika merr ato vendimet e veta
Edhe diskutohet që pasuria parsorë dhe patjetërsueshme është shëndeti, kështu që ajo vjen para asajt ekonomike, po politika duhet të arrijë të kuptojë këto në bazë të atë që i thonë shumë pjesë të ndryshme që përbëjnë shoqërinë tonë, sepse nuk është vetëm shkenca është prioritare në këtë moment, po duhet kemi parasysh ekzigjencat, nevojat e popullsisë komplet. Kjo është e kuptueshme dhe është një ngushtim i vazhdueshëm dhe i lartë çon në krizë. Shumë vende po mundohen të gjenë strategjinë e duhur që të kemi sa më pak humbje dhe sa më pak ripërsëritje të valës. Ndërkohë, në Itali, doktor u fol edhe për pasaportën e imunitetit dhe gjithashtu edhe për gjurmimin e vatrave të virusit nëpërmjet teknologjisë. A ka hapa konkrete drejt këtyre projekteve apo kanë qenë hamendësimet e momentit? Sa efektive do të jenë? Çfarë mund të na thoni? Atëherë, api që përmendet që është imuni ose persona që janë të imunizuar, është një aplikacion i cili do të jetë një vegël shumë e domosdoshme për të parë se si do të heci më vonë. Ka ato problemet e veta kushtetuese, sepse në disa forca politike hapin problemin e privatësisë, që është një pikë shumë e rëndësishme në vendet evropiane, po mundohet që të përdorët ajo teknologjia Bluetooth dhe jo GPS-en, kuptimin që mos të jetë anonime. Këto duhet ta shikojmë, edhe se si duhet, sepse për tani mesazhi tonë është aplikacioni duhet shkarikohet në mënyrë vullnetare. Këtë do ta shikojmë sa do ta shkarikojnë, se nëse shkarikohet nga një pjesë e vogël e popullsisë, asherë nuk do të ketë një efekt. Pjesa tjetër që përmendet që është ajo e testit që t'japëm këtë pasaport, testi që thashmë përpara ka ato limitet e veta, sepse e para ky test mat, po të themi në gisht, mat atë që quhen antikorpët IgM dhe IgG. Mund të kemi disa probleme në këtë test, edhe probleme etike, sepse po t'i thuash një pacienti që bën këtë test, që nuk ka një vlefshmëri akoma nga OBSH-ja, thuash që ti e ke kaluar me IgG, e ke kaluar virusin, kështu që mund të kesh një imunitet dhe mund dalësh punosh. Po kjo nuk është në anën shkencore, nuk kemi dhëna të forta që mund ta themi këtë me lehtësi. Dhe kjo është një e vështirë. Gjëja tjetër është se ky test shumë herë shpesh i jep ato që quhen false pozitiv, kuptimin që nëse ti ke ato IgG pozitive, do thotë që ti ke kaluar viruset dhe ke zhvilluar antikorpët, ka shumë virus, ti mund të kesh ndeshur një koronavirus tjetër, dhe kjo jep atë që quhet cross-linking, do të një lidhje, një kryezim lidhesh, në mënyrë tillë që jep një false pozitiv. Pacienti mund mos ta ketë kaluar koronavirusin, po testi të jetë pozitiv. Këto janë ato pikat e dobta të testi, dhe po mendohen, po zhvillohen shumë shtëpi prodhuese, po mundohen që të bëjnë një test sa më të saktë që të ketë një sensibilitet dhe një specifitet shumë të lartë, që të jetë i sigurt edhe për popullsinë, por edhe për se si do të sillemi ne. Ndërkohë, si është situata me personelin mjekësor? Si është shkalla e infektimit pra të personelit mjekësor që po lufton vijën e parë me virusin? Ka një stabilizim edhe të këtij treguesi? Po, është e vërtetë, edhe siç e dini, numri është shumë i lartë i personelit që ka humbur jetën në këtë luftë, është mbi 137 më duket. Është një numër shumë i lartë, shumë persona janë infektuar. Shumë personel, po them, mjek, infermier, personel sanitar. Kjo tani në këto momente po mundohet dhe po e njohim më shumë virusin dhe ato pikat e dobta po arrin të mbyllen. Sido që të ketë ekspozimi i lartë dhe i shpesh nga ky virusi, çon edhe në infektimin nga virusi. Ato janë numra që sidomos në Itali kemi pas problem fillim me mjekësinë e bazë, mjekësinë e mjekut familjar, ku u ndodh fillimisht i parë matosur, në kuptimin që nuk kishte ato mjetet e mbrojtësit, mjetet e mbrojtëse vetjake. Kjo gjë çoi në rritje shumë të madhe të numrit të mjekëve familjar që u infektuan. Kjo ishte diçka negative, sepse do të ishte trajtuar ndryshe, po si themi ne, me kolsenu del poi mbrapa është më e lehtë që të bësh
si thua teori dhe të thuash që u gabua, është ky, siç thashë, një virus i ri, e tërbota u ndesh me këtë virus që kishte këto cilësi të ndryshme dhe nuk na dha mundësinë që të përgatitemi shumë shpejt, edhe pse kishim disa vende siç ishte Kina dhe Italia që ishin, si të themi, hapën pistën në vendeve të tjera, në disa vende përballen më mirë, në disa vende jo shumë mirë, sepse nuk i besuan fillimisht epidemisë. Po tani është fatkeqësisht është mbar botërore, kështu që ndërkohë, doktor, për medikamentet duket se nuk ka më një debat ose një çështje të ngritur. Duket se medikamentet me të cilat po trajtohen shtruarit, pra nuk janë më ajo tema e nxehtë e diskutimit siç ishin në javët e para. Do të thotë kjo se ato kanë rezultuar të efektshme dhe po shkojmë drejt afrimit ose gjetjes së një medikamenti për Covidin? Atëherë mund të them që medikamentet, barnat që kemi përdorur deri tani janë të gjitha barnat dhe medikamentet që kanë ekzistuar përpara. Ajo që kemi mësuar nga këto u bën 2 muaj këtu në Itali, nëse 20 shkurt që nga rasti i parë 20 prill, 2 muaj, 40 ditë duket në Shqipëri. Ne kemi mësuar se ku dhe si ti përdorim dhe në çfarë momenti të përdorim një terapi të caktuar, nga ato që kemi në dispozicion, nuk ka ilaçe të reja, kemi arritur që ta kuptojmë nga ana klinike dhe si ecurinë e virusit, e sëmundjes, në këtë mënyrë ne arrim të përdorim ilaçin e duhur në momentin e duhur, ai që mund të jetë pak efekt, kështu që këto ilaçet bashkërisht në mënyrë në tapa të ndryshme japin një si thuash një fatalitet më të ulët, sepse e kemi arritur ta kuptojmë se ku duhet përdoret një ilaç ose tjetër. Diku janë ato ilaçe që veprojnë në zbutjen e virusit dhe disa ilaçe të tjera veprojnë në sistemin imunitar të personit që çrregullohet në mënyrë të rëndësishme. Pastaj kemi zbuluar me hapa, kemi zbuluar dhe si të evitojmë ato sëmundjet që janë efektet anësore që jep virusi, që është një sëmundje sistemike, jep edhe atë vaskulitin që krijon ato mikrotrombet e famshme që japin emboli pulmonare, dhe kjo ka bërë që në këto fazat ndryshme ne të shpëtojmë më shumë jetë se sa në fillim. Çfarë mund të na thoni, doktor, përpara se të ndajemi, kush është dita më e vështirë për një të prekur me koronavirus? Pra në të gjithë ecurinë ose në të gjithë atë hapësirën kur ai është i smur përpara se të shërohet, cila është periudha më e vështirë? Është diku nga mesi, pas 5 ditësh, çfarë keni mësuar gjatë kësaj kohe nëpërmjet vërejtimit të pacientëve? Atëherë, ajo që kemi mësuar është që duhet që pacientët që janë të infektuar, ato që kanë një zhvillim pozitiv, mbas 5 ditëve që kanë kontaktuar virusin, japin ndëshkënjtë të lehta dhe kalojnë. Pacientët që përkeqësohen në mënyrë shumë të shpejtë, mund të themi drastike, aty duhet ndërhyjmë më të parën, si me terapinë, si me suportin nga ana ventilatorja dhe nga ana e terapisë intensive. Ajo që kemi mësuar tani është në Itali, sidomos kur një pacient ka rrisje dhe është pozitiv, i fillohet terapia përpara, sepse sa më parë të fillohet terapia, aq më mirë është, siç është klorokina, që tani është bërë i famshëm hidroksiklorokina, jepet edhe nga mjeku i bazë tani, sepse AIFA i ka dhënë të drejtën mjekëve që ta përshkruajnë edhe për pacientët në territor, sepse përpara ishte përshkruar vetëm nëpër spitale. Ne i kemi mësuar mirë tani këto etapat e virusit, etapat e sëmundjes. Dita ditës kemi mësuar edhe diçka gjëra të reja, më thënë, nga virusi. Nga ana klinike, do të them që 2 muaj eksperiencë kanë ndihmuar shumë kolegët që të tërë Italinë që të përballen dhe të veprojnë në mënyrë të menjëhershme. Doktor Albert Roçi, unë falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet që na përcjellët. Faleminderit juve. Mbi 168.000 persona kanë humbur jetën nga Covid-19 në të gjithë botën, rreth 41.000 prej të cilëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti amerikan pretendon se më e keqja kaloi dhe thotë se vendi është gati të rihapet. Janë mbi 165.000 viktimat e koronavirusit në botë, ndërsa numri të infektuarve i ka tejkaluar 2.4 milion. Shtetet e Bashkuara janë vendi më i prekur me 41.000 vdekje dhe rreth 760.000 raste. E megjithatë, presidenti amerikan Donald Trump
Pretendon se Shtetet e Bashkuara po shënojnë progres në luftën kundër koronavirusit, ndërsa kujtoi se 4.18 milion persona u janë nënshtruar deri më tani testeve. Gjëra të mrekullueshme po ndodhin dhe ne do të fillojmë të rihapim vendin. Zëvendës presidenti Mike Pence, i cili drejton task force-ën kundër pandemisë, tha më vonë se presidenti do të vazhdojë të inkurajojë guvernatorët të gjejnë mënyrat për të lejuar amerikanët të kthehen në punë. Të njëjtën kreu i Shtëpisë së Bardhë prezantoi një plan me 3 faza për rihapjen e aktivitetit ekonomik dhe social, ndërsa protestat kundër izolimit sa vine po shtohen në vend. Janë guvernatorët ato që thonë fjalën e fundit për rihapjen, por 29 prej 50 shteteve thuhet se janë gati të rinisin. Nga shteti më i prekur i New Yorkut vijnë lajme pozitive, me guvernatorin Andrew Cuomo që tha se e kishin kaluar pikun e pandemisë. Cuomo njoftoi gjithashtu të dielën se autoritetet kanë në plan të testojnë njëra banor për antitrupa ndaj COVID-19 në mënyrë që shkencëtarët të përcaktojnë numrin e infektimeve të mundshme në këtë shtet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të njohin ndërkohë shifra tragjike të viktimave dhe të prekurve. Numri i viktimave i kalon 41.000, ndërsa të prekurit janë mbi 782.000 sipas raportimeve të fundit. Izolimi nuk është pritur mirë në shumë qytete apo shtete, duke sjellë edhe protesta. New Yorku vijon të mbetet vatra e kësaj pandemie me numrin më të lartë të viktimave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në lidhje me situatën atje, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me doktor Suleman Çelajn, kardiolog, i cili gjithashtu është dhe drejtori i pavionit kardiologjisë në spitalin St. Barnabas në Bronx në New York. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesë, kënaqësi të jem me ju. Doktor, kanë kaluar mbi 5 javë që kur Organizata Botërore e Shëndetësisë shpalli gjendjen e pandemisë. Si po menaxhohet deri tani kjo situatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po, siç e keni parë edhe ju në media dhe gjithë bota, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës fillimisht nuk është menaxhuar ashtu siç kemi pritur apo siç kemi dashur. Fillimisht kemi pasur një fluks shumë të madh pacientëve të cilët kanë sulmuar, vërshuar dhomat e urgjencës dhe pastaj gjithë spitalet. Spitalet u shndruan në Covid spitale, pavionet të reja u hapen, mjekët u profiluan që gjithë së bashku t'ja dalim kësaj sfide me pacientët tonë me Covid, sepse 90% pacientët në spitale ishin me Covid dhe akoma vazhdojnë të janë. Fatkeqësisht fillimisht dështuam si Shtetet e Bashkuara të Amerikës në parandalimin dhe trajtimin dhe përgatitjen për këtë pandemi, edhe pse World Health Organization na tregonte që ka dënat nga Kina ishin të limituara, por ne gjithsesi duhet të ishim më të përgatitur. Në spitalin ku ju punoni, doktor, apo po përballeni me rastet infektuara nga COVID-19? Cilat janë grup moshat e prekura më shumë dhe si po veprohet me mjekimin? Çfarë mund të na thoni? Po, spitali është mbi 90% vetëm me Covid. Është për të habitur fakti se ku mbeten gjithë pacientët e tjerë me smundje tjera të cilët zakonisht janë spital, por duhet pasur parasysh se 25 deri në 30% spitaleve në Amerikë janë me procedura elektive të cilat janë me takimet të paralajmëruara dhe kështu që sidoqoftë numri është shumë i madh. Në spitalin ku unë jam jemi të mbushur për plot, kemi mbi 90 pacienta që janë të intubuar gjithë me Covid dhe tani për tani shohim një fluks më të vogël pacientëve në urgjencë, por kjo nuk do të thotë që vdekshmëria ka arritur kulmin. Numrat janë alarmant, por kemi shumë pacientë të intubuar, jo vetëm në spitalin tonë, por unë jam rrjedha me një grup, një WhatsApp chat, që jemi mbi 170 mjek kardiolog zakonisht, kryesisht, dhe gjitha spitalet janë të përmbushura dhe me numër shumë të madh të pacientëve të intubuar. Pacientët e intubuar, siç e dim, zakonisht nuk po ja dalin, edhe pse fillimisht kemi parashikuar diku rreth 50% që pacientët do të jenë suksesshëm dhe do të ekstubohen dhe do të bëhen më mirë. Tani për tani numrat janë shumë
në favor të virusit dhe ne po humbin betejën në pacientet cilët po intubohen, shumica dërmuese e humbin këtë betejë. Doktor, do ju pyes për diçka që është deri diku në aspektin personal, ka besoj interes për këtë, jo vetëm atje ku ju punoni ose vetë ju personalisht, po në të gjithë botën, si vepron një doktor? Ju jeni në spitalin tuaj si shtat deri në 90% e pacientëve janë Covid. Po çfarë rutine ndiqni pas kthimit nga puna në shtëpi, në familjen tuaj? Si është rutina juaj ditore? Që them vërtetën, çdo mëngjes unë jam profiluar në një pavion me 24 pacientë me Covid, sepse po shohim shumë pak pacientë që kanë nevojë për intervenime akute apo subakute në zemër. Kemi pasur raste me infarkte akute miokardike, cilat i kanë trajtuar, bile i fundit ka qenë diku rreth 36 orë më parë në ora 1 të mëngjesit të dielën. Kështu që zakonisht shkojmë mëngjes, bëjmë raportet, marrim danat me pacient dhe pas trajtimit dhe vizitës që bëjmë në spital, vazhdojmë mundohem të jemi në kontakt me familjarët e pacientëve, sepse është shumë rëndësi të kuptohet se pacientët edhe ata që po vdesin në mënyrë tragjike, gjëra më dhishme është se po vdesin vetëm me personel mjekësor, jo me familjar afër. Mundohem t'i bëjmë FaceTime edhe me Skype edhe me Zoom, gjitha familjarë që të shofin edhe për herët e fundit, familjarët e tyre që po vdesin dhe është shumë emocionuese. Pastaj në fund ditës, kur vim në shtëpi, kur kthejmë në shtëpi, shumë nga kolegët e mi kanë vendosur që mos shkojnë në shtëpi për arsye të sigurisë familjare. Për të ruajtur familjarët e tyre, apo jo? Për ruajtur familje, patjetër. Unë personalisht vim në shtëpi dhe kam rroba mbrojtëse dhe gjitha i ndroj dhe të fundit. Kthehem me rrobat të pastërta nga puna, se i ndroj atje, por prapë se prapë, pasi të vinë në shtëpi, ndrohem në garazhe dhe me njerë në dushë dhe pastrohem, mundohem që mos përhapi virusin. Fatbarësisht kam shumë miqe dhe kam marrë shumë durata, edhe maska, rroba mbrojtjes nga gjitha llojet, duke përfshirë edhe maskat deri ato ushtarake. Kam një mik i imi ma dha për të mbrojtur dhe që ta përdorë gjatë kësaj kohe. Doktor, në shumë vende kjo situatë çoi në një kolaps të sistemeve shëndetësore. A mund të flasim për një gjë të tillë edhe në Amerikë? Ju vetë po thoni që jeni përballur me një situatë absurde deri diku. Po, fjala kolaps nuk e di se si cili e interpreton. Nuk është që sistemi ka dështuar dhe nuk po funksionon. Sistemi vazhdon të funksionon. Kolapsin, vetëm kolapsi unë e shoh ditët e para ka qenë mungesa e rrobave mbrojtëse, mungesa maskave. Mirë po, në asnjë moment nuk kemi pas mungesë medikamenteve, në asnjë moment nuk kemi pas mungesë të ventilatorëve. Ato filluan dal nga dalt na furnizojnë edhe nga shteti edhe nga federata dhe kemi pasur çdo kohë. Por kolaps përgjithshëm që pacientët kanë qenë pa trajtuar, keq menaxhuar, ajo nuk ka ndodhur. Dua që ju dhe gjithë të jenë të bindur se ajo nuk ka ndodhur. Vetëm problemi ishte që një numër shumë i madh i pacientëve, fluksi shumë i madh dhe i menjëhershëm, ajo na çoi deri te lodhja dhe stërlodhja, por nuk ishte që pacientët u keq menaxhuan apo nuk kishin mundësi që t'i trajtojnë. Një situatë e tillë, doktor, ndodhi në Itali. Shumë analistë, shumë ekspertë po thonë një gjë të tillë. Në Itali nuk e di saktësisht, e di në bazë të dënave nga televizori, nga interneti, se çfarë ka ndodhur. Në Itali kanë pasur, sidomos në Bergamo, kanë një numër shumë të madh pacientëve në moshë të thyer. Duke pas parasysh për shembull se ata kanë popullata në Bergamo është 25% mbi moshën 62 vjeçare, edhe gjitha dënat që vinin nga Italia tregonin për një moshë mesatare diku rreth 80 vjeçare njerëzve që po vdesin. Sistemi italisë nuk jam ndjeni se si funksionon në përgjithësi, por atje është një sistem sa diun shumica shtetëror, kurse në Amerikë përveç spitaleve ushtarake, gjitha janë spitale private, për profit apo non-profit, por një mënyrë apo tjetrën janë shumica dërmuesi janë spitale private. Dhe nuk mund të them që këtu ka pasur një dështim, një kolaps.
kolapsi ka qenë, si që thash, në para pregaditjen, po jo në trajtimin e pacientëve. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është folur shumë për vaksinën ndaj koronavirusit 3. Kemi arritur në diçka konkrete me aq sa ju keni dieni deri në momentet që flasim? Po duhet kemi parasysh se mjekësia është humane, në kuadrin e humanitetit edhe cilëve njerëzore që ndihmojnë pacientët, njëjtën kohë për gjitha kompanitë që funksionojnë dhe na shërbejnë me teknologji dhe medikamente, për ato është edhe biznes. Edhe kjo vakcinë, gjithë janë duke ngutur që të bëjmë një vakcinë, sepse do t'jetë me siguri një biznes botëror që gjitha bota do të mundohet ta blej, dhe gjithë po punojnë jo vetëm në aspektin e biznesit, por në aspektin human, kuptohet. Por në bazë gjitha vakcinave tjera që zhvillohen edhe prodhohen, nuk besoj që ne do të kemi një vakcinë deri ka fundi i vitit të ardhshëm. Kështu që ndërkohë ne duhet të mësohemi të jetojmë dhe të bashkëjetojmë me virusin, dhe të kemi kujdes dhe vazhdojmë të konsiderojmë si një gjë që është shumë vdekjepruese. Moshat cilat po i prek nuk janë vetëm ato moshat e tyra, gjitha moshat. Unë që ju them vërtetën kam pasur në pavionin në këto ditë pacient 20 vjeçare, 25 vjeçare, patkalësisht një miku imi edhe një pacient imi moshën 59 vjeçare shqiptar humbi jetën dje nga koronavirusi. Kështu që është shumë i rrezikshëm, edhe pse ka qenë shumë i shëndosh, shëndet shumë të mirë. Jo duhan pas një problem mjekësor, por prapë humbi këtë betejë sepse virusi po sulmon gjithë sistemet dhe organet e trupit. Ndërkohë, flitet për ekzistencën e disa llojeve të COVID-19, pra për mënyrën se si ai shfaqet. Këtu tek ne epidemiologët thonë se virusi nuk ka qenë shumë agresiv, ndryshe nga sa po ndodh në Itali në fqinje. Çfarë mund të themi për këtë situatë? A ka vërtet një ndarje, disa ndarje të virusit? Viruset gjithmonë kanë pësojnë ndryshime, ato mutacione gjenetike që i bëjnë brenda vetvetes. Edhe besoj që në bazë të medium ku jeton, në bazë të ambientit ku rritet dhe zhvillohet, duhet ketë edhe mutacionet e tij. Llojet e virusit koronavirus deri tani janë përshkruar në literaturë se ka disa lloje me mutacion gjenetik. Kjo do të thotë vetëm një gjë shumë e keqe që do të jetë shumë e vështirë që edhe vakcinat të prodhohet dhe zhvillohet që të jetë e gatshme për ne që ne ta shfrytëzojmë. Kjo nuk është një gjë e mirë, por mutacione gjenetike çdo virus gjithmonë vazhdon të zhvillojë. Doktor, çfarë mund të na thoni për komunitetin shqiptar? Ju përmendet një rast për cilin ju përcjellim dhe ngushëllime të sinqerta, po sa i prekur është komuniteti shqiptar atje? Çfarë informacionesh keni? Po këtu në tri-state area, si që themi në tri shtetet New Jersey, New York dhe Connecticut, kemi shumë një komunitet të madh shqiptar, nga gjitha viset troje shqiptare. Komuniteti është shumë i prekur, ka shumë pacient shqiptar, ka shumë që po humbin jetën. Dhe dua me të vërtetë përmes kësaj interviste të tërgoj edhe një mesazh që ta marrin shumë seriozisht, sepse unë njoh shqiptar shok, miq që kanë qenë shumë të ri dhe pa probleme mjekësore, që po humbin jetën. Duhet sërish të kthehemi te ajo pjesa e mëparshme që gjithë e dimë se virusi me të vërtetë shumica dërmuese e njerëzve, një numër deri në 80% e kalojnë shumë lehtë. Por ata që bëhen keq nuk e dim se cilë do t'jenë. Nuk është që vetëm moshat e tyra. Ju dhash shembuj të njerëzve shumë të ri që po humbin jetë edhe po kanë probleme shëndetësore shumë deri diku edhe tragjike, sepse një 20 vjeçar nuk duhet ketë një emboli pulmonare difuze në gjithë mushkrit. Kështu që duhet kemi kujdes. Ndërkohë, përpara se të ndahemi edhe diçka të fundit, doktor, presidenti amerikan ka deklaruar se më e keqja ka kaluar dhe ka paralajmëruar edhe lehtësime të masave shtrënguese të paktën për lëvizjen. Si po pritet mundësia e rihapjes në shtetin më të prekur nga Covid, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Apo protestohet në New York kundër izolimit si në shtetet e tjera?
Unë nuk kam parë protesta, nuk kam dëgjuar nëpër New York që ka protesta masive kundër izolimit. Nëse kemi kaluar fazën më të rrezikshme apo jo, nuk e di për presidentin Trump dhe për gjithë neve është më shumë një dëshirë ndoshta se fakta. Nëse është fakt do ta shohim pas hapjes, por kemi parasysh se New York City është shumë i madhe dhe me hapjen graduale, shumë më të kontrolluar, do të ishte mënyra vetme për ta bërë dhe duke qenë gjithmonë vigjilente dhe gatshëm të mbyllemi brenda 12 orësh, 24 orësh për arsye se nëse shohim një piramidë tjetër, nëse shohim një rritje të numrit të njerëzve të infektuar, pacientëve të infektuar, atëherë duhet të shkojmë sërish në karantinë dhe është vetëm një mënyrë që ta parandalojmë tani për tani. Doktore, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet që përcollet për shikuesit tanë. Faleminderit edhe nga ju, mirupafshim. Në këtë komunikim të nderuar shikues, ne kemi mbritur në fund të 3 orëve transmetim të drejtë për drejtë, ku kemi zhvilluar biseda drejtë për drejta për tema të ndryshme me specialistë dhe aktorë të fushave të ndryshme të jetës dhe gjithashtu kemi përcjell informacionet kryesore të ditës së sotme. Unë përpara se të ndahemi si gjithnjë në fund të hapësirave tona informative, ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit për të gjetur aty përditësimet e fundit dhe zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Ju uroj një natë qetë.